Mirë mëngjesi. Si jeni? Ça bëhet? Mirë, ça bëhet? Juve mirë? Mariachi. Po si jeni zgjuar more? Po mirë, faleminderit juve. Oh, mirë, faleminderit shumë. Mirë, mirë, mirë. Ça bëhet ndonjë mirë? Me këto që ka ndodhur mirë besoj. Po po. E pyesin gjithë ti thush, po keq, më keq. Jam shumë keq, jam me borxhe, jam me halle. Ah, njerëz, ndërkohë pastaj s'e dëgjojmë fare. Se s'do t'ja di kush, gjithsesi. Kjo bën lajm. Më pëlqen kur del dora ime këtu. Edhe një herë dorën e borës. E, si kalua dje, Çupkani? Dje, jemi të tronditur akoma. Pse? Për prezantimin, për shfaqjen e madhe që bë për Erdoganin. Dhe prezantimin e presidentit tonë të Republikës tek. Më mirë e kishte edhe ai, se të ngelën gjithë njerëzit duke e gjykuar si janë kohë është i Erdoganit për metrat katror. Si gjithë ne kur na vinë në shtëpia. Ajo është kështu. Sigurt të kisha më shumë. Shiko. E them jemi në çik ngusht po urdhro. Po s'ka faj tani 600 metra katror. Se nz. Po tani 600 metra po. E po turp. Turp është, nuk është në lartësinë e Shqipërisë. 600 metra katror ti janë zyrat? Jo, s'mund. Po mëna, s'kishte një moment tjetër këtu kur t'ja thoshte për shkak të pse? Pse sa dje? Na fliqi. Po s'është se takon për ditë, ai e gjeti rastin, ta e t'ja them. Për mua ai duhet të ketë fusha tenisi. Duhet të ketë palestër. Ima e ka besim të Erdoganit që i zë vend fjalat e. Direkt. Po t'ja them këtij un, direkt. A mendoni se i ka thënë Erdogani Ramës? Jo. Po pse jo? Unë mendoj se ka thënë. Ja thon media, derisa vajtja e tij i ikul. Ka qenë mesazh dje, do t'i them medit. Po, do t'i them. Duhet më e madhe. Po. Ishte Ishte, pa me ragë, ishte epe, ishte ndjeshme, ishte nga shpirti vinte, do pra, të the medit. Po mos ishte ndonjë kështu shfajsim për shembull, po ta mendosh që mos e shikoj që është kaq e vogël ky ambient, se unë do të the medit të bëj një më të madhe se 600 metra katror është. Po është si fleti më kur të vjen njeriu në shtëpi për shembull, s'ke bë punën ti dhe i thu gjithmonë që se është pak rëmuj, po s'ka gjë. Edhe po i ke bë punën ti e thu prap këtë fjalin që Na, po gjeti në ingisht plur, prap je brënda. I brën gjithmonë parantez, pra. Ky shpjegimi i jep konotacion ndryshe gjithë. Edhe kur e ke shpin një plus një. Jam robi mirë. Edhe kur e ke shpin një plus një, se jo, unë dhe, ja, sikur e kam marrë 2 plus një, për një plus një kam për momentin, se... Jo, kam dhjetë, kam kërkuar një leje tashmë të fusë dhe balkonin, pjesë shpisë. E o dhonë, ta bëj 75. Po, të gjithë do të kishin Edin. Jetën e vetë. Po, një 600 metër katror tjetër. Është bukur në fakt të kesh dikë ti kërkosh ndere. E të ta bëjnë nderin. Po jo, tani keni ndonjë jubë. Gjazi Edi, Gjazi Edi. Tani mbetet për të parë. Do na zjerosh dhe neve këtu? Sa do ti të zjerosh? Ta zjerojmë dhe neve këtu studion. A do studion zjerosh ti? Ne e kishim të gjerë mjaftueshëm studion dhe thamë po e mbledhim një çik. Jo, jo, na e zjeroi Gjaxhi Edi studion. A, më tha se do i kërkojë nder personal Gjaxhi Edi ti për të shtëpia jote. Po edhe te shtëpia Gjaxhi Edi. Kinë një balkon për të mbyllur. Kam dy balkone që po ti fusja pjesë të shtëpisë o Gjaxhi Edi, do ishte shumë mirë. Po mbylli. Duhet leja për të. Duhet leja me mbyll balkonin me çora fjala. Duhet leja nga bashkia. Leja sepse është në fasadë të jashtme. Po po është nga bashkia kjo. Po. Po ai është shpitat. Xhaxhieri, Xhaxhieri. Sa shpitat. Aman o Xhaxhieri. Jo Xhaxhieri, Xhaxhilalieri. Ah, do Xhaxhilalieri. Xhaxhilalieri, ah, Xhaxhilali. Se të funksionon më shumë kështu. Që ka rritur Lalieri që ka bërë Xhaxhi. Po. Tani si duash ti me përgdheli po të themi Xhaxhi, po mund të themi dhe Lali. Po, të dyja me përkëdheli. Gjaxhi është një status më kështu, më lartë. Mm. Je më i pjekur Gjaxhi. Lali është... Po tani, presidenti si i drejtohet? Në emër? Kujt? Erdoganit? Edit. Edit. Edi. I drejtohet Edo më. Edo. Edo. O, s'ta merë mëndja. Mbot. Edo. Po, Edo? Edvino. Apo jo? Qa fletëmi. Urame! Urame! Lartë më dhënia juaj, Zoti Edi Rama. Ka gjatë. Pa tjetër. Pse për tonë e me odrejtu shkur? Ja maj, është e ombël nga natyra, e thash mos e thret me pak më shumë për këdhe li. Dje këshin filluar të të thrisë me për këdhe li. Rambegaj. Ha, u sa bugën gjak, ha?
Për zotin Rambegaj. E thosh kalorsi. Të bëj Rambegaj, po Rambegaj. Pashtu edhe lidhnin me. Se nuk ja thu dot Bajo. A Bajo. Shkurt. Bajo Begaj. Ram. Bibi. Ishte jo. Jo, jo. Për mua e lëm. E lëm. Mbaroj, ka qishte. E lëm se mbetet për të parë nëse do të ketë zhvillimet e reja në president. Po, mi që jemi tek po pati punime do të thotë që fjala ka shkuar atje ku duhet. Mi që jemi tek presidenti, do dhe ti një kafe pa sheqer si që pi presidenti? Po. Sa e pi gjithmonë pa sheqer se është jo mëllë vetë. E, pra, ta mendosh që pas deklaratës të ti dhe unë kam filluar e pi pa sheqer, që u bëra goxha ato. Edhe unë kam filluar e pi pa sheqer se fillove ti. E, pra, po. Që është, imagino, filloj, digjuam që e pi pa sheqer presidenti, edhe imagino, na mori gjithë. E patëm shumë të letë, sepse se Gafredo ta lejon ta pish edhe pa sheqer. A, është e ëmbël veç. E, pra. Të lutem. E ndjen më. Jo, unë dua dhe një qikë sheqer shtesë. Po mirë, s'ka gjithë. Për dos. Do, kafrën ta një Romina? Nga ora 8. Nga ora 8, po. Mirë. S'ka shkuar. E pjesët ftore tjetër. Mirë, më pëlqen. E kemi të ndarë, e kemi të racionuar. A, është konsistente, vajza. Tëk. Ja. Sa mirë një kafe për mikë, se Gafredo. Është stili im. E, pra. Stili jot, është stili imi. Jo, është i imi. Është i imi. Oh, imi, më qift tek. Hajde, lejmë joni. Jo, qift tek. Kapo. Hajde, opa, vetëm një. Qift, qift. Tek, hajde, opa. Ah, stili imi, fitova. Si, e se, nuk e vutë re. Leta mbaj. Në zorën për njëti në gisht. Jo të dy. Jo. E, pa dhe vajti 4 është tek, është qift. Vajti 4 është tek, pa tjetër është tek. Është stili Rominës dhe poshtë shkruan merre me vete. E, pra. Të lutem. Prandaj edhe ne kemi deri për publicitetat, deri tek tjetër. Urdhëro Bora, të bëft mirë kjo kafja, ndërkohë shiko disa video. Po, o, do të shijoj me kënaqësi. Ame. Nuk e di, na falni, po nuk e di pse më bëjnë shumë për qeshur këto video. Njerëzve që bien, që pritet. Njerëzve që bien, nuk e di pse. Wow. Do të thonë edhe vetë gjithmonë jetë, sa herë jam rrezuar, kam qesh një herë me veten. Pastaj jam çuar dhe kam kuptuar që më dhem. Po një herë kam qesh me veten, pastaj zakonisht ndosht të dhem shtëpi, nëse je rrezuar jashtë. Po bravo. Një ditë mbrapa e ndjen thua ore, po çfarë po ndodh me mua? Ke patur kohë të mendosh. Se të gjithë qeshin me ty, ti qesh me veten? Po për shembull, i ka ndodhur që të jesh rrezuar ata të shtëpisë, për shembull. Mami ose babi e ti ke qeshur. Po, të ka ardhur dhe një... Qa ndodhur me ty pastaj, jo me mami. Qa ka ndodhur me ty pastaj? Ka ardhur një bisede këndshme mbra. Po ti mamit, po ti qesh me mamin. Po të vjen për zotin. Me ato shapkat Leila. Me ato që kërcasin këta. Kërcasin këta. Me ato që është manipulimi i mirëfillt, se fillimisht është kjo fjala me dhun seder. Le se do na thon pastaj promovoni dhunën. Jo, nuk e promovim dhunën. Ato shapkat i hynë të gjithë, e kishin kuadratat poshtë të pjesa e femrës që hynin edhe gura mbrapa. Oh, bravo, fiks. E ishin fiksi ato që mbajnë kubat e akullit. Edhe e merri ti shapkën dhe çuditshmërisht që ishte kështu. Se anon të ajo anë mbrapa, si ishte mërë të. Ishte me tak, pak. Ishte fix për të marrë harë. Qa brezi, qa di këj brezi sot për ato shapka. Shapka perlë. Perl kanë qenë ato shapë. Hajde të shojmë. Tani hajde gjuash me këto sfingjere. Çfarë këto tu sikën, dikën nuk shumë kot. E. Kot që gjuha. Do të ngjis. Ndjekim titut. O zot. Luiz Eli dënohet me një vit burg. Ah, ky lajm i dje nuk kam fjetur tërë natën. Asun ja. Pa. Ja, sa këtë. Do në shkreta. Sot me zian zgjuar se nuk më zinte gjumë. Po ti Romina të zuri gjumin brën? Jo, nuk më ka zënë fare, jam çuar dhe herë fare tash. Në katër. Doja të shkoja një herë për vizitë në burg, po thashë shumë herë ta ka shkuar. Ka shkuar apo? Dësh në burg më. Ai në burg. Ai nxori këng dje. Këngën thash mos ndoshta e ka nxjerr. Edhe çfarë këngë se? Lam të mirë. Lam të mirë. Kujt i thotë? Çka ka dashur thot autori me këtë? Hecë merr vesh ti është bër lëmsh rjeti. Dhe çka i ka ndodhur Luizit, për çfarë është dënuar? Ashtu. Luizi është dënuar për
falsifikim dokumentash në periudhën kur e i ka pasur një zyrë notarie juridike, po, notarie, dhe thuhet që ka falsifikuar dokumenta. Faktu fol që gjatë periudhës që e ka qenë Big Brother. Tani ju kujtuan ta? Dhe po jo, po tani kanë rezultuar faktike të gjitha. Në mos gabojmë, është një gjykim që ka ardhur nga gjykata e Fierit. E Fierit, po. Po, mos gabojmë, po. A që do të thotë ky do të shkojë prangoset, burgoset në Fier? Po, do shkoj vit... për gjyqin. Për gjyqin. Tani por... do të merret vendim. A është dënimi më? Vendimi është marr apo jo? Po, është mund të bash për shembull me një me punë komunitet, me një gjop, me një gjop. Një gjop. Aha. Ka mënyra se nuk ka si njerëz të tjerë që dënohen një vit dhe shkojnë burg më vërtet. Po. Po pse çka ka ndryshe? Ai është Luizi mi. E di ti se më fal fal, futet Luanim kafaz. Futet që i vogël Luani në kafas që të rritet. Jo kur Luani është bëri madh. Se Luani i madh nuk futet djerë kafas. A smar vesh nga skopte zoologjike. A pra, një gjumë muati. Dhe ndërko ishte në rjet një lum komentesh. Zotën Dimov nuk kam se dënoj, atu jashtë bën vrasje, prerje, përdunime, nuk janë dënuar, dënoj është ti, tje, dënoj është ti që falsifikove. Po pra, tani, edhe ne ishe po flasim për atë, kështu do na thonë. U bë ti u të flisim për atë, ai është mbretë. Hyfshi unë vend aty. Larg qof ndër jam. Jo, po shiko. Kjo është për të ardhur keq. Kjo është për të ardhur keq. Po vërtet shishin komentet. Me të drejtën është për të ardhur keq. Do dalin protestë për ty, do bëjnë protesta masive. Po, është për të ardhur keq. Dilin protestë njerëz për bukën e shtëpisë suaj, dilin protestë për çdo gjë tjetër, mos dilni për gjërat kota në protestë. Kush e di ti thua atyre çka duhet bëjnë? Jam mendimin tim. Kush kujt i duhet mendimin? Dorëzohet direkt kështu. Është mendimi. Jo, mendimin tim them sepse jo, me të vërtet. Kjo është diçka që ta heq trurin, apo jo, tani flasim drejtën. Tani do të ta themi drejtën. Do të flasim, apo do të flas vetëm unë, se jam mësuar. Po deshë të flisni. Ma përvesh. Është dënuar, le të themi, duke ja faktuar të gjitha këto si akuza, sepse kanë dalë njerëzit që i është bërë ky lloj mashtrimi. Po. Ne kemi në burg njerëz që nuk i është gjetur se çka kanë bërë. Po. Po. Shumë njerëz. E se Luizit është kërkuar një reagim ditën e djeshme nga mediat në Shqipëri dhe ka thënë po në orën 7 ndarë nxjerr një këngë. Faleminderit shumë që pyetët. Dhe madje, meqense ishte në orën 7 për të publikuar. Diku 7, nuk jam e sigurt. Po, në 7 ishte. Ai nxjerr një njoftim. Kënga nuk po publikohet dot sepse ka defekte teknike, por do të publikohet në orën 9 darkës. Në orën 20. Publikohet do të s'ka wireless. S'ka wireless tu brenda. Nëse kënga ka dalë në fakt. Po kënga doli, po patjetër, po. Ta dëgjojmë se ishte këngë dhe lajmë. Dëgjojmë. Dëgjojmë se u frymëzova shumë për të dëgjuar këngë tani. Pse ta kemi gati vetëm pak fragmente? Po, pak fare nëse mund të regjia. Tani, më pëlqeu kënga, realisht më pëlqeu kënga, po që të të fiksoje tamam një këngë, duhet që ta djesh disa herë. Po. Po. E vërtet. Unë për shembull që kam atë direkt impaktin që nëse dëgjoj një këngë, po më pëlqeu direkt, filloj i kaf. E jo gjithmonë do të kështu. E, po, okay, faleminderit që më justifikon rastin. Po. Po nuk lam të mirë për shembull nëse një pyetje kam unë që prapa ty më gjel mendja. Ku? Do dalin me vërtet njerëzit protestë? Ti do shkosh? Ti si jep, që kështu të shpon keri. Unë me pankarta. Qa do shkroj? Qa do shkroj? No, free Luizi. Free the lion. Free the lion. Dhe jem këshu. Bravo shumë. Pa. Vazhdojmë, titull i radhës. Përgatitu, përgatitu për komente. Mos më lini të flasë më, se po fola prap. Si mos na thua pas dite, goca ju lutem, hishin i komente. Jo, jo. Po se dhe jem tani a kam thënë njerë, vazhdojmë. Jo, është e vërtet që jo. Ecim të tjetër, ecim. Ja. Arbana Osmanin apo Ledion Liçon? Kë ka zgjedhur Ilir Shaqiri? Kë ka zgjedhur? Arbanën e sigurt. Kë ka zgjedhur? Ti kë mendon? Arbanën. Arbanën, ja. As Ledionin. Ai, po kjo është diplomaci. Iliri ka thënë që janë dy le të themi prezantues ikonik shqiptar, secili në një stil totalisht ndryshe nga tjetri. Pra deri këtu jemi gjithë dakord. Po. Por ai ka thënë që do më pëlqente shumë që të ishte një bashkëprezantim i Arbana Osmani dhe Ledion Liços i Big Brother VIP Albania, por All Star. All Star. Pra, le të themi. Ka qef i lirë që tjenë
pa. Një Big Brother. Pra le themi që ai mendon që Big Brotherat që ka bërë Arbana të bëjnë së bashku me Big Brotherin që bëri Ledioni dhe atë të radhës që do ta bëjë Ledioni dhe çdo gjë tjetër. Po mos e tre janë bërë. Të bëjnë të gjithë së bashku. Aha. Dhe pas 10 ditësh janë këta të dy së bashku. Ky me kë do të ballafaqohet tani se kuptoj me Luizin, do presin një vit. Po tani gjithë atë synojnë. Që pse ai fitoi me dhe pati kaq popularitet, po. Dhe Iliri fitoi, po. Okej. Okay. Tani un them që Iliri që të ballafaqohet Iliri me Luizin, un them të bëj një krim dhe Iliri ti shkoj ta ndjekim mbrapa në qeli, po. Dhe atje është Big Brother i vitit pastaj. Ti çojnë edhe ca kështu kamera edhe. Po. Domlinit flas prap sot. Paska ide shumë plezeshme për reality show. Shumë. Po. Po. Aha, po. Në burg. Burgu VIP. Un them të ndjekim ti bashkëpunim me policinë e shtetit. Vazhdojmë, vazhdojmë. Vazhdojmë. Ta i firit çka. Ose të ndalojnë në rrugë. All star janë aty. Po. Botrin ti gati për këllën e re, ama ta shi se do thoja një gjë për s'po e dhe. Thuaj me aman të lutem. Aha, thuaj. Jo, jo, po e thënë moderuar, po thënë përthi është ka kopjuar ky. Jo, jo. Po këngësh, tani. Si ka kopjuar? Po këngëre Luizi, këngëre Butrindi. Po mimi ai ka drejtën e vet ku e dije kur e nxjerr Luizi. Jo, në tani, jo direkt pas Luizit, ç'është kjo se bën kështu si për rivalitet. Au. Të bëjnë faktet ty që po nxjerr Butrindi një Malli do quhet kënga. Po, Malli. Ai i lam të mirë ky Malli. Çfarë? Është Malli këtu, domethënë që e mori Malli. Ai më shumë ta ken marr Malli. Po pra ka marr Malli. Atë tjetrin. Mund ken marr Mallin. Malli. Po. Tani ti Romina nuk e di, po pas ke qenë negative si të përmendën të tilla gjëra, tani të lutem. Ishte një lapsus. Lapsus. Po, gjithsesi Butrinti duket më në formë se kur, kështu thot artikulli. Apo a. Apo tani me qenë atje e tjetri. Sepse se dallon ti. Po, po, ka qenë dhe do të jetë. Do të jetë. Çfarë këngë është? Kur do dali? Është balad ose ritmike? Malli, nuk di gjë tjetër. Malli. Malli. Atëherë do të jetë një lloj balade. Malli. Balad. Mall balade ose jetë? Ai vetë jetë ritmike. Balad do jetë mall. Balad ndonjë shumë në televizje kështu. Po, mund ta thonë në çfarë lloj mënyre fjalën mall. Po, pra jo, është. Po pra, po them. A ju ka marr malli, po pra, ka marr malli. Mund ta thon edhe në një mënyrë ritmike, se po pra, po. Kontrapunkt artistik ky. Ja na jep, na jep një shembull si mund të ishte. Oho, Një germ, një germ, një shembull do ta sikur çat tha. Ha. Eci me si dhe titulli radhës, eci. Zdo, zdo. Do bësh falseton, sotë. A të mbi mua tani ku e kam trurin e blokuar. Në ashtë i falseton. Fifi. Reagum Fifi. Po. Se cili merr atë që i takon, për çfarë dhe kë e ka ajo? Dhe ku e ka shkruar? Ku? Nuk status në Instagram. Po, është një pyetësor që e ka bërë në Instagram në saj. Aha. Edhe që e kam pyetur për faktin që a je mërzitur në këtë jetë që s'ke marr atë çmimin që ty të takon. Pra, pse? Që si e vlerësuar në majat që shpeshherë ke merituar ti jesh. Po kjo gjë referuar edhe... Ka marrë meritat e saj. Ka pasur shumë polemika për Fifin, sa herë ka marrë pjesën për festivale, se gjithmonë ka dalë pa çmimet që ajo supozoi që të kishte merituar, pra se gjithmonë publiku ka dashur që jetë edhe... Po, po, po. Thuhet që ka një këngë shumë të bukur. Balad. Po, por ditën e djeshme pash një story tek miqt e Fifit, e thoshin që kënga është fantastike, është një ndër këngët më të bukura që Fifi ka bërë ndonjëherë. Edhe Fifi thoshte që po pra, është një këngë vërtet e bukur, njëse si thot publiku, po do të kapi vendin e tretë. Tani. Ose të dytin, ose të tretin, tha. Edhe njerëzit i thoshin që jo, të parin patjetër se e meriton se ti ke gjithmonë materiale shumë mirë. Unë di që Fifi do bëjë një performancë shumë të bukur. Di që Fifi ka këngën shumë të mirë. Por pastaj pjesa e çmimeve normalisht. Po sigurisht se të pyetëm ty për çmimin, se çfarë do thosh ti për çmimin? Ti po për çmimin tat? Po çdo flasim për timin apo ora. Si është ajo? Ke parasysh atë ti? Flasim Romina. Më mjafton pjesëmarrja. Flasim Romina për çmimin. Letë Romina e rregullon Romina atë çmimin. Çdo mash ti, ju gali dil jashtë. Edhe Fifi ka thënë që shpeshherë ka thënë artistët nuk marrin atë që i takon.
Është vërtet? Por, unë kam marrë ka thënë vlerësimin që mua më takon, sepse publiku mua më do. Është shumë e vërtet. Po e pra, unë se mendoj fare që një artiste bën çmimet që marrin. Fare. Po, vjen një moment të bën dhe çmimet. Jo, për mua nuk ka rëndësi se kush. Për ty dakord më xhan, po. Po sepse e kam fjalën që publiku i do këngëtarët dhe diti bëj zgjedhjet se bën edhe kush e merr çmimin e parë dhe kush e merr të dytin, se ndonjëherë do ta marrësh atë çmimin e parë, po doti që se shijojnë fare po fare, sepse kanë gjithë komentet që po mirë, komentet. Komentet shkruajnë, po i pari kupën e kanë shtëpi personi që e mori. Po mirë, çdo kupë mund të jesh në të rrjedhë në rrugë, në krenarie dhe mburrje që ti e ke fituar. Kur e meriton pra karrierës. Po secili në veten e tyre e mendon që e meriton. Le ti lëm të. Shiko, edhe kur nuk meritohet, është shumë e thjeshtë për të harruar. Për shembull, pati një moment që njerëzit nuk do ta harrojnë dot kollaj atë të festivalit të fundvitit, ku fitoi fundvitit ka qenë ka fituar Arilena dhe gjithë publiku, gjithë salla kam qenë aty personalisht se rrisin Elvana. Ja, unë se mba ka mund që e ka fituar Elena. Po ja, se do kthehet rrota fatit në basë Elvana këtë vitë se fiton. Dhe ka qenë vit që nuk u bë Eurovisioni. Kur merr të pjesë Alban Ramosaj, kush fitoj? Ronele Hajat. Ronele Hajat. Atër, unë di Albanin fitues. E pra, po, shumë se cili ka fituesit e vetë. Po, po. Fix. E drejt, ne kemi fituesit. Jemi në regull, va. Lare, mos aman të lutem se më shkrihet zemra. Vazhdojmë të titull i radhës. Jo, po ta themi sot se ke fundjavë të rëndësishme. Tjetrën. Ore tjetrën po. Ua, që është bërë shumë. Gjeni. Jennifer Lopez shpreh se është e frikshme të jesh vetëm. Dihesh e vetmuar, e panjohur. Po. Dhe është e papenduar për marrëdhënien 2-vjeçare me Benin. Po se shpash një deklaratë që thoshte tani një intervistë pra, herë parë që jep një intervistë për jetën e saj pas kaq shumë kohësh, edhe thotë që njeriu kur nuk arrin të përmbushë dot veten e vet, kur të ndihet rehat dhe komod me veten e vet, mendon që do ta gjej këtë gjë tek një person tjetër. Dhe ti kur rezulton që as tek personi tjetër nuk e gjen që ti je e përmbushur, detyrimisht je në këtë situatë që ndihesh e vetmuar, e panjohur, ndihesh e plogësh në ditë të veçanta, por nuk janë penduar në asnjë moment të vetëm. As për marrëdhënien që kanë pasur rikthimin me Benin dhe as për divorcin me të. Dhe ka cilësuar që është totalisht edhe ka qenë totalisht e ftohtë kur ka marrë vendimin për divorcin me Ben Affleck. Tani kam ndjekur me vëmendje intervistën. Është e vetmuar, bajza vërtet shumë e vetmuar? Dhe, tha, nuk jam në kërkim. Ska gjë më gjeni se ti të kërkojnë vetëm. Si, dole në minus, dole nga zemra, ska gjë më gjeno, o gjeno. Kur ke qenë ti kërkimi. O gjeno. Zoti madh, por shepo, Kjo ka qenë performanca, le të themi në një farë mënyrë, kalimin tapetin e kush, ku ajo zgjodhi të jetë totalisht natyrale. Po, foto. Dhe me, po, me ngjyra toke për të dukur tha edhe çdo rrudhë imja. Ku ke rrudha timi? Shumë e mirë është, po gjithsesi mendoj që kur del nga një marrëdhënie e gjatë, e konsoliduar, patjetër që mund ndihesh vetëm, mund ndihesh e panjohur vetëm, po kalon çeni. Po. Se lë njëri me rënë to. Po. Jo. Vazhdim titulli radhës. I mbërca thashë themi xhinë. Të poshtër fare. Al Pacino ndahet nga e dashura 54 vjet më e re. Elai. Al Pacino tashmë është në moshën 84 vjeçare dhe të dashurën e tij e kishte 30 vjeç. Pra 54 vjet më të re. Jam shumë e lumtur për të. Është ndarë tashmë. Për atë, për Al Pacino. Po. Si puna verës. All this gold. E verës, pra. E se shë, që që me ndonë të gjithë mund, po jo. Më jam mirë deri tani në këtë pikë. Më pse është ndarë këtë shift e simpatik, që farë ka ndodhur? Ja, më së propullë karakteri. Ishi një mos përputhje karakteriale që kishin të dy tashmë. Për sa vite ishin bashkë? E, kishin shumë vite, kishin bashkë, por atë tashmë e kuptuan që nuk kishin më të zhbënin së bashku. Do më thënë, kishin një mungesë të empatisë në qiftë. Empatisë? Po, Al Pacino i ka thënë tani, bia ime, i e shprehur në, që e do shumë pra, bia ime, i këse je, të jesh e lirë.
kur... Se je re. Ore, jetoj jetën tënde. Deri dje toleruam fakti motër vlla. Ne shoh si motër, shoh si vlla. O bie ime është tepër. Po jo pra tani bie ime ik. Dashura ime ik, është prej. Respekt moshë. Jo se është rrita të bëra kaq, fluturoi li. Fluturoi li. Je dein për të vazhduar jetën. Po. Ta ishin martuar zyrtarisht apo? Ja. Ja, ishin gjithë. Pas ka dal pa gjë shkreta. Ja, mos i bien këtyre gjërave. Ishin një marrëdhënie romantike. Aha. Po. Romantikisht sa shkojnë me Raman? Fix. A shkojnë? Ta marrën nga njëri tjetri. Po. Jam dakord. Ne vazhdojmë. Te titulli i radhës apo s'kam? Apo s'ka. Ka. Ja mbaruan. Ka apo s'ka? Çka qishin? Po, mjaftushëm për të marrë dynjan në përgojë. Mjaftushëm sot, unë nuk e di pse, po sot pretendoj nga vetja ime që do më zëm prit në rrugë. Shkojmë të gjergje sot. Të gjësat. Përgjigje janë dhejan këtu. Në kam pa nuk e kam parë, por do ta shohim, ndërkohë ti na rikujton intervistën, po shoh Instagramin, bora. Është shtrir. Po, pra. Po nuk fle, ka goj, por nuk ha. Kukulla ishin shumica e komenteve, për i tjetë i ledzoj të mamë, se pak dje i ledzoj, pa? Êshtë kukulla, pa jo? Ledzoj njerë gjitha. Uj, uj, dy komente thonë uj. Lumi ose ujvara? Tani, ledzoj unë të TikTokut. Tot Ademi e këta. Pa. Bravo, Adem. Lumi, Jurgani, Dyshegu, Hia e Qenit, kukullat, njeriu duke fjetë gjumë, televizori. I është një këshu komenti i mami të Astrim Tafaj. Astrim? Astrim Tafaj, po. Edhe këtë tjetëri Nikajt mërturi që ka i njëti koment, i vdekuri këpuca dhe o lumi o djali. Mirë tani, më falni. Më falni se është e pikë mëngjesit. Ja, prandaj, a kam të drejtë që ishte për mamën e Astritit? A, fikse kishte se kuptoja mami Astrit ta fal. Po fikse pastaj. E drejtë. Edhe e fiks Astrit. Astrito. Tito. Po tani më fal, nuk të shkruaj një njerëz i vdekur në këtë moment. Pse? Po. Vetëm. Unë thashe para skeleti. Po. Po jo, skeleti është... A të avër. Ani, hajde... Lumi. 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 Po të martë e lumi. Lumi ka goj? Po. Kur? Është dhe ka shtrat, ka dhe një goj. A, një gryk derë. Një gryk. Një gryk. E, po tani i do ka gryk, ka shtrat e lumi. Ajo, e do, ka gryk, ka shtrat dhe rjetë, qërë është, e daj gjithë. Po nuk shuhet gojë ajo. Ne. Nuk shuhet gojë. Qa më bëjtë? Ka një gryk. Normal që së ta gjejnë njërzit kështu. Dhe ka gjetur. Njërzit. Ademi e kishte gjetur lumin? Lumi dhe ujvara, po Ademi, po. Ua, Adem! A, mërë shok, Adem! Bravo, që lobe! Se po të ngrituar të nuk në kap kamera, Adem! Tani, e shohim pak gjegjëzën e re? Gjegjëzën. E shohim. Sa më shumë merë, a ishë më shumë lë. Au! Sa më shumë i merë dita natës, dritë... Mosha. Sa më shumë merë? Analizoni fjallën merë. Lek. Pra ta, aty. Kërë merë i është? Sa më shumë lek merë, ashtë më shumë lë. Sa më shumë borgë merë, ashtë më shumë shpirtit të dhe. E të lë. Ja. Sa më shumë merë, ashtë më shumë lë. Merë, merë, gërmo, gërmo, që është kjo të një? Gërmo, tare, gërmo. Po pra. Qelë që është e fjalla merë, thot. Merë, merë. Unë marë, ti merë. Po gjetët atë gjënë, e kupton se qëfar lë pas. E kupton? Jo, se kuptoj pra. Ha. Sa më shumë merë, është më shumë merë. Shpjegoj edhe njërë, shpjegoj e se... Sa më shumë merë, është më duar. Po gjetët atë gjënë, qëfar merët, pra. A është një që merët? Apo është një gjë tjetër? Një që merët, pra një gjë që konsumohet, që merë. Duhani? Ajër. Tymi? Nuk po të ndimarë, nuk është një gjë që e merë. Jeta. Merë është, mund tjetër, një kuptim tjetër.
Ua, ku bën këto që merresh një kuptim tjetër? Okej, okay, nuk e brat çorp këtë fletë. Po, e bërë të rap nga sigleti se mos e gjejm. Po, o zoti mam. Është thjesht e këta përgjigje tamam. Po, njerëzit kanë kohë në fundjavë që ta gjejnë. Pafund. Mendoni çton diel Instagram. Pa. Facebook. Sa ta janë pak më të prestët, se ne kemi trurin pak më të lodhës, e premte sa. Po, po, po. Po, po, po. Jam shumë dakord. Të vetën, çfarë të bëjmë tani? Ikim tek këto tekste të këto. Ua, ikim të tërë një herë. Ah, kemi një këngë për sot. Një këngë. Një këngë. Ua. Po, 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 po. Muzik. Muzik maestro. Jena prish për pak. Ti s'ke faj, e unë s'kem faj që si jena bashk. Pse si jena bashk? Ti e kon dukat. E kush ka faj? Kush ka faj që si jena bashk? E prishëm pak. Apo thu që po munëm mu bo bashk prap? Prap. Ti po don me shku nalt, kat, kat. Po zemër, po mu jetën e ki... Ap. Suet ajo fjalla. Kjo o fakt. Okay. Tik, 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 ajo bomba. Po don me kërcit, cit, cit, me ato forma. E unë jam tut prit, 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 sin semafora. Njëherë, mund kish, me njëherë, pajtona. E, mos haro. Bebe. Jena pris për pak. Ajo ishte. Se kisha interpretuar ndonjëherë kështu këtë këngën kur. E dija që kishte këtë tekst. Ku të shkoj me këtë tekstin? Ja. Kapital T është, po. Kapital T. Na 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 na. Jena prish për pak. Ti s'ke faj, unë s'kam faj që s'jena bashk. Dako, është me bukur këngë. Është me bukur. Se mi bora, bes dizë di. Tik, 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 ajo o bomba. Kjo se këtu s'pë e numërat të tik, tik. Dhe është pasaj kërci, cit, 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 në ato forma. Dhe merdi kesh me prit semafor, pra ndaj e më rap. Po prap, se më langë shu. Serios, në vini pak që janë. Ajde, dhe gjojmë, dhe gjojmë. Mush. Mush, e ta valinë. Që ka bërë tekstin? Ana e gjem pak që ka bërë tekstin. Jam kurioze. E sigur ndë një romancier nga Amerika. Por shumë e letë për ta gjetur. Mos flasim për Amerikën të njëse dhe kemi edhe pas pak që po bët nami dhe nuk e di, vetëm nga pamjet ne jemi të meruar, friksuar, një loj ndjesie shumë e çuditshme, sepse ti me ndonë që qëfar për ndodhë ati, po si kur të ndodhë vëndi ku ti je, nga vëndi ku po i shikon ato video dhe ato pamjet. Ta me ndonë që ka njërës që po e përjetojnë, e kam përjetuar këto orë dhe besu se është duke vazhduar ende uragani atje dhe situata e jashtë zakonshme duhet thënë, sepse përmbytje masive, shtëpi që janë totalisht në nuj, një situatë që nuk ishte parë në njërë më përparat. E rështënë që evakuimi që është bërë nga njërzit dhe paralajmërimi që janë bërë njërzve për të evakuar, për të larguar, për të mbyllur në përshpijat ose në zonat ku janë të sigur, për të marrë ushqime, sepse kjo situatë nuk di sa do zgjasë. Dhe përshkak sepse do të blokohet dhe do të ketë mundësi asë komunikimi, dhe asë valët edhe rjetë nuk do të ketë. Po, për momentin, flitet që janë 2.5 milion njerës që janë totalisht pa energji elektrike, nuk kanë si lloj komunikimi si që the dhe ti, dhe mendohet që për rreth një javë
mund të jetë një gjendje që do të pasojë e tillë, edhe gjithashtu janë dhe dëme që përfliten rreth 250 milion dollar. Po, do ta mendosh që ditën e djeshme po flonin, po qarkullonin video pa u bër kjo uragani Milton që ishte masiv në gjitha shtëpit pa u shfaqur, thoshin që era është me 215 kilometër në orë. Ishte e frikshme, njerëzit kishin filluar të zonat të ndryshme po këtë gjë. Por që pamjet ishin me vërtet të frikshme. Ta mendosh që Florida goditet për herën e dytë nga një uragan shumë i fuqishëm, por menduar, dashë menduar që ky është ka qenë më i fuqishëm se ndonjëherë më parë. Dhe që kështu do të kemi një lidhje me Skype me mjekun Ardian Kraja nga Florida për të mësuar atje. Në fakt ka qenë gjithë Shqipëria ka qenë me zemër të ngrirë edhe për shkak se patjetër që kemi shumë njerëz që janë me jetojnë prej vitesh në Amerikë dhe në Florida ka pafund shqiptar. Kështu besoj se doktori pas pak na tregoi edhe rreth situatës për veten e vet, familjen e tij, por edhe të vendit ku ai jeton, patjetër edhe të shqiptarëve aty. Më pas do të kemi në studio. Më pas na rikthehet në studio mik i programit Gjergj Gjineza, i cili është studiues i historisë. Do të flasim sot për rolin e serbëve në Mesjet, sepse sipas Nezhës, historianët tanë i bëjnë serbët shumë të fuqishëm dhe i lartësojnë në sytë e shqiptarëve. Po. Ky është ndrimi i tij, ai do të shpjegojë për rolin e tyre krahasuar edhe me rolin e shqiptarëve. Okej. Okay. Pastaj do të vazhdojmë bisedën me Saretën. A, Sareta, ka që dje që po na pret. Po, po. Më tha, mua nuk iki nga telefoni. Ju shty bileta. Po, ju shty tamam, ju shty bileta. Që sot të kemi linjë tamam edhe Sareta të dëgjohet dhe të bëjmë një bisedë tamam. Se do ta kemi sot, se tani fati nuk do na godas dy herë. Nuk do ta lëm vajzën të na presi tre herë bilet, dy herë të paktën. E vërtet. Dhe më pas do të kemi edhe një insert përgatitur, kumjekja gastrointestinale, Valdete Malaj, flet për ushqyerjen e shëndetshme dhe të pashëndetshme, kryesisht të rinjve që fillon në periudhën e sidomos të fillimit të universiteteve, është masive që të dalin dhe të ushqehen shumë keq. Që kështu tani ose më saktë në fund të emisionit do keni mundësi të merrni disa sugjerime se çfarë duhet të hishni nga dieta juaj ose nga rutina juaj ditore dhe çfarë duhet të konsumoni. Priruni për ushqime shtëpie, siç thotë doktoresha, për ushqime të shëndetshme. Dhe më pas, ushqimeve të shtëpisë, ja, ëmël, që i bën ëmëlsira të ndej dhe ne do jemi kështu tani, duke po do vinte ai, ku do vinte ai? Ç'a tha ai se kanë arrur? Jo, po do ta pyesim prap. Shefti Romina, ja kujtojmë pas, na e tha një datë saktë, prandaj si bin do të në qaf. Po gjithsesi, krostat Mercel Kajsie. Po. Ah. Selami. Fantastike. Fantastike. Mërselame, do në i lashto haqe. Baje mënd, po erdhe këtu, vetëm do gatu. Shë nga më gjesin dark, do i provojmë gjitha këto që ke bërë. Se kështu në njërë virtuale në i ku mendja. E, po mira, i thot që gatu një shpi, bëjnë një gjë në shpi, se në tishtë ato që. Kose i për cita në i. Unë i dua nga duart e selame të një të lutëm, sa i është mjeshtër. Po nga duart e selame të kemë si vetëm në zgjome më cënë, se ndryshe. Tjetë shpja jo dhe nga duart e selamit e shohim dhe në televizor të nësili dhe këtu. Mirë. Edhe akullore edhe çokoladë. Bravo. Të një që gatuan horoskopin, të ndikim pak horoskopin. Ua, direkt më, sa doli nga furra. Dashi. Kroskat. Dashi. Një ditë mrekullueshme për të bërë gjëra që do t'ju bëjnë të ndiheni mirë me veten. Do të keni një diskutim për çështjet e parave me bashkëshortin tuaj dhe do të bëni plane për të ardhmen tuaj financiare. Miqtë dhe të afërmit do të kërkojnë më shumë nga koha dhe nga vëmendja juaj. Kushtojani më shumë atyre. Demi. Miqtë do ju prezantojnë medikët veçantë, i cili do të ketë një ndikim të jashtëzakonshëm në mendimet tuaja. Ato pjesëtar të kësaj shenje të zodiakut që kanë kaluar një krizë financiare, mund të marrin në mënyrë të papritur fonde që do të eliminojnë disa probleme njëherësh. Një plan udhëtimi i bërë shumë përpara mund të shtyhet për shkak të shëndetit të një antarit të familjes. Jeta juaj e dashurisë ndërkaq do të jetë mjaft emocionuese. Binjakët. Shmangni një dietë me kalori të larta dhe ushtrohuni fizikisht. Do të kaloni një kohë të gëzueshme me familjen dhe me miqtë. Gjithçka që ju duhet të bëni është të jeni të vetëdijshëm për atë që po ndodh rreth jush. Të qeni të durueshëm dhe këmbgulës do të jetë qasja më e mirë për ju për të arritur objektivat tuaja afatshkurtra.
Gaforia do të çliroheni nga tensionet e vazhdueshme. Një mik i ngushtë do të bëjë diçka që do t'ju ngrejë humorin. Njerëzit përreth jush mund të bëjnë diçka që do ta bëjë partnerin tuaj të dashurohet sërish me ju. Sot ndërkaq, një gabim nga e kaluara mund t'ju kthehet përsëri. Luani, sot do të keni kohë dhe prirje për të bërë gjëra që do të përmirësojnë shëndetin dhe pamjen tuaj. Përkushtimi dhe puna juaj e palodhur do të vihen re, çfarë do të sjellë shpërblime financiare për ju ditën e sotme. Partneri ose partneria juaj do të jetë mjaft romantike. Kujdesuni për atë që ndodh përreth jush, dikush mund të marrë meritën për punën tuaj. Virgjëresha, do t'jeni në gjendje mjaft të mirë shëndetësore. Ata pjesëtarë të kësaj shenje të zodiakut që kanë kaluar një krizë financiare ka gjasa që të fillojnë të qetësohen. Dikush po ju vëzhgon fshehurazi dhe ju konsideron si një model. Peshorja, mund ta keni të vështirë të kontrolloni emocionet tuaja. Sjellja juaj e pazakont do t'ju bëjë përshtypje njerëzve rreth jush. Jeta juaj e dashurisë do të marrë një kthesë të bukur sot. Nëse jeni duke u udhëtuar, sigurohuni që të keni të gjitha dokumentet që ju nevojiten me vete. Akrepi, bëni kujdes me peshën tuaj dhe mos e teproni me ushqimin. Sot mund të shqetësoheni nga problemet shëndetësore dhe kjo mund të kërkojë kujdes mjekësor. Mes jush dhe të dashurit tuaj mund të lindë një dallim mendimi dhe do të keni vështirësi në përpjekjen për ta bërë partnerin ose partnerin që të shohë qartë këndvështrimin që ju keni. Shigjetari, shmangni vetë mjekimin, pasi ka gjasa që kjo gjë t'ju shkaktoi probleme. Mos ndërmerrni asnjë hap ose mos u përfshini në asnjë veprim që mbart rrezik për humbje financiare. Kërko menjëherë këshillën e një personi të duhur përpara se të marrësh ndonjë vendim për çështje të tilla. Rrethanat e jetës suaj të dashurisë mund të shkaktojnë mosmiratimin e të tjerëve. Britsjapi, shmangni sjelljen impulsive ose kokfort në mbledhjet shoqërore. Sot mund të kërkoni këshilla nga një antar i moshuar i familjes për menaxhimin financiar, kursimet dhe ta zbatoni këtë gjë në jetën tuaj të përditshme. Kjo do të jetë një ditë e shkëlqyer për të përkëdhelur veten dhe për të bërë gjëra që do ju pëlqejnë ende më shumë. Ujori, kultivoni një qëndrim më optimist. Nuk ka kuptim të ankoheni dhe të mërziteni gjatë gjithë kohës për problemet në jetën tuaj. Nëse doni të bëni ndryshime, atëherë duhet keni një plan konkret për të cilin mund të punoni. Në fillim të ditës mund të psoni një humbje financiare që ka gjasa t'ju prish disi pjesën tjetër të saj. Peshqit, sot mund të përjetoni dhimbje trupi. Mundohuni të shmangni çdo sforcim fizik që do të sjellë më shumë lodhje në trupin tuaj. Investimet e reja mund të jenë produktive, por ushtroni kujdesin e duhur. Një ditë e mirë për të ringjallur kontaktet dhe marrëdhëniet e vjetra. Partneri ose partnerja juaj mund të mos dëshirojë që të largoheni prej tij ose prej saj sot. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Mirëmëngjesi, jemi rikthyer sërish zoti Mat. Më ka kapur ankth dhe frika mua nga këtu duke folur për situatën që po ndodh në Florida, është e tmerrshme. Dhe kur kemi parë dhe po qarkullojmë pafund atë lajm dhe intervistat e shqiptarëve ku tregojnë për uraganin e fuqishëm Milton që ka po shkon gjithandej në shtëpitë e njerëzve, në rrugë, përmbytje masive, era shumë të forta. Një situatë e cila është konsideruar si një ndër më të jashtëzakonshme të ndodhura ndonjëherë. Qëshu ne do kemi mundësi të bëjmë një bisedë me mjekun, po, me mjekun Ardian Kraja, i cili na tregoi, ai është në Florida dhe duke uruar, shpresuar që të jenë gjithmonë mirë ai me familjen e tij dhe me njerëzit e tij të dashur, sepse me të vërtetë doktor ne jemi friksuar duke i parë nga telefoni, imagjino, imagjino të ju që po i përjetoni. Mirëmëngjes, mirëseri. Mirëmëngjes doktor. Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Si është gjendja juaj aktuale, doktor, për momentin? Ju ka kaluar ajo ndjenja panikut ose sa afër ju ka kaluar juve uraganin? Na shpjegoni pak. Për momentin gjendja pothuajse është zhdukur tek shumica e popullsisë. Faleminderit. Njerëzit nuk kanë më panik sepse uragani kaloi, po një ditë, po 24 orë dhe ishte një ditë e mrekullueshme, pasi kuptohet janë disa pasoja, por ato familje që janë të përmbytura kuptohet problemi është
i madh, sepse duhet përballen me shumë shpenzime, me riparime e tjera e tjera, ndërsa tek tjerët që nuk kanë qenë të prekur, si për shembull një ndër ato jam edhe unë, nuk kam pas në prekje, kush e di se çka këtu me presin disa degëve të vogla që kanë rrah. Por edhe ju ka evakuat, doktor? Po, edhe juve edhe pse fatmirësisht edhe pse nuk keni prekur, edhe nuk keni dëme të mëdha, do thotë që jeni evakuar, jeni futur në zonat tuaja që mund të keni qenë të mbrojtur, keni pasur një lloj frike. Unë nuk jam evakuar, kam në shtëpi time, zona ku unë jetoj është zonë pak e lartë, nuk rrezikohen nga përmbytja. Edhe në fakt, me thënë drejtën, evakuimi i njerëzve u boi çik i egzageruar, me fjalë ishte një ndjenjë paniku që i kapi njerëzit, një urdhrat e governmentit edhe të këtyre ishin që largoni, por njerëzit i kapi shumë paniku edhe janë larguar edhe njerëz që nëse s'kan pas nevojë për mu largu. Hurrikani në Florida ka pas edhe do të ketë. Çdo herë që vjen hurrikani thohet ky është i më i fundit, më i rrezikshëm i 100 viteve të fundit, por mos harrojmë se ishte Katerina para 20 vjetëve, ishte Irma që ishte para 7 viteve, pra ka pas hurrikane vazhdimisht edhe do të ketë vazhdimisht. Nëse jeton në Florida, duhet të jetu me atë risk. Pra duhet të mësoni edhe me situatën. Ndërkohë kemi parë në video që janë shpërndar në rrjetet sociale që qytetarët ndryshëm kanë zgjedhur që edhe të qëndrojnë te shtëpitë e tyre. Nuk kanë pranuar pra të evakuojnë dhe kanë fortifikuar, le të themi, shtëpitë, duke vënë dritaret, duke vënë drasa në dritaret e tyre, duke lidhur shtëpinë, duke fitur në banjë. Ka ndodhur situata të ngjashme ty personalisht edhe njerëzve të afërt që nje? Ky është një ritual i zakonshëm që qytetarët e Floridës e bëjnë gjithmonë përpara hurrikaneve, marrin disa kombesada, plywood i thonë këtu, që janë pllaka fibre pak të trasha dhe i vendosin nëpër dritaret. Por vitet e fundit, me fjalë ka 15 vitet e fundit që është futur një kategori tjetër dritares që i thonë impact, edhe këto i rezistojnë shpejtësisë së erës, sikur të ishte është parashikuar sikur të ishte edhe hurrikan me kategori 6 ose 7. Pra ideja është që nuk ka hurrikane më shumë se 5, por këto janë impact dritare ose impact dorë, impact dyer, të cilat i rezistojnë hurrikaneve dhe shumë njerëz nuk i vendosin mami i fjalë këto kombesada. Doktor, në gjenin tuaj vendosin vendosja e fazëve të rërës, po. Jo, po thoja doktor, në gjenin tuaj e ka arritur kulmin uragani, e pati kulmin e vet dhe tani është në qetësi. Unë jetoj në Clearwater, zona e Clearwaterit ishte parashikuar që të godite e para, pra zona e Tampës, sepse përpara se të kalosh në Tampa, hurrikani që po vinte nga gjiri i Meksikës, përpara se të kalonte në Tampa, do kalonte në zonën e Clearwaterit në fillim. Edhe fatmirësisht hurrikani u devijua në momentin e fundit, edhe goditi diku 90 mile më poshtë, 80 mile më poshtë, më në jug në Sarasota, edhe eksakt në Siesta Key, në një plazh shumë të madhe dhe shumë të bukur, edhe aty goditi me kategori numër 3. Hurrikani mrena 4 orëve, 5 orëve, përshkoj Floridën te e për te dhe dolin kraun tjetër dhe u largua. Efekti i hurrikanit nuk ishte vetëm në zonën e hyrjes, por ishte edhe në zonën e daljes, ka pas dëme, me gjithse kategoria e tij u zvoglu, ishte kategori 1, por të rrezikshme ngelen gjithmonë tornado që kryohen. Rreth e rrotull hurrikanit, gjithmonë kryohen tornado edhe ato janë shumë të rrezikme, zgjasin vetëm 3-5 minutes, 3-5 minuta, dhe pasaj ato. Dhe në fakt, kanë qënë 38 tornado në fakt që kanë pasuar uraganin Milton, apo jo? Ja, sigurisht, ndoshta edhe më shumë se pas tornado, sepse ikun jashtë kontrollit, pastaj nuk numërojnë masë, janë nëpër zona të ndryshme. Në djenin tuaj sa kanë qenë dëmet në Sarasota, pra në zonën ku ka qenë syri i uraganit, pra që është krijuar gjithë vorbulla dhe më pas deri në daljen e tij. Sa kanë qenë dëmet? Sa shtëpi janë shkatëruar, sa rrugë mbase janë shkatëruar? Kemi parë që edhe ujrat kanë arritur nivele shumë të larta. Rrugët janë të pakalueshme kur u zgjova në mëngjes. Një ditë për para, kur zgjova në mëngjes, rrugët ishin të pakalueshme gjithandej, sepse një pemë thehet edhe blokon rrugën, rrugët ishin të pakalueshme për jashtim të autostradave, por edhe autostradat ishin në efektin e sigurisë, kishte policia, i kishte bloku për momentin, sidomos urat, për mos me kalu njerëz, me i fjallë, dhe për me derisa të bëje një vlerësim i dëmeve.
Urikani kësaj radhe ishte ndryshe nga urikani tjetër, i cili urikani tjetër nuk u ndëgju shumë era dhe shiu, Elena, që ishte përpara 10 ditëve, nuk u ndëgju shumë era dhe shiu, por Elena pati prurje të mëdha ujë, edhe u përmbytën shtëpia të cilat ishin në vijën e parë të bregut të detit. Ato shtëpia u ngrit ujë, u ngrit batica, edhe zbatica u bë loj me ato baticën edhe zbatica edhe patën ngrit. Doktor, te ky uragan deri në sa metra ka arritur niveli i përmbytjeve dhe i ujit në zonat caktuara? Ndërsa ky uragan nuk është se kishte shumë përmbytje nga deti, sepse erdhi nga deti edhe e çliroi edhe sigurisht që ka pas zona që kanë pas ujin me 1 metër, 2 metër, por është raportuar deri në 3 metra në fakt sipas mediave zyrtare. Ndoshta nuk e di, mi fjalë për detet e 2 metra, si jam i sigur që ka pas edhe jam i bindur për e di edhe zonat, por mi 3 metra nuk kam Doktor, mm-hmm. kemi qenë edhe pa drita në fakt. Pa tjetër. Si është situata tani, sa i përket dhe energjisë elektrike, kam filluar, janë stabilizuar gjërat, keni, jeni pra ka energi elektrike? Për shumë, unë jam një ndër ato familjet, unë jam një ndër ato familjet që jam me generator, akoma, mi fjalë, jam zgjuar dhe kam dhe generatorin për të bëj një intervistë këtu. Sepse jemi pa energji elektrike. Mi fjalë duhet jenë dikun rreth 3 milion banorë që janë pa energji elektrike. Për sa ditë është vazhdon kjo gjendje? Zakonisht të rregullohet, sepse edhe për urikanin e parë mërënda 2-3 ditë bë u rregullon. Ka qenë një urikan tjetër për para 6 viteve që këtu në Clearwater në najtëm gati 10 ditë pa drita. Po, por aq më tepër shi ju e thatë që në Florida kjo është një situatë që njerëzit janë mësuar tashmë. Ajo që unë doja të pyesë të bëja bisedën me ju doktor është që para disa ditësh kur u njoftua që do të ishte ky uragan, do të vinte, mediat prestigjioze në Amerikë filluan një lloj pompimi dhe alarmi masiv ku filluan të inskenonin edhe situatat të ndryshme. Pa. Nëse uji vjen në lartësinë 9 metra, nëse uji vjen nga kjo anë e jugut ose e veriut, do të thënë u bë një lloj alarmi që më sa duket krijoi një panik të jashtëzakonshëm tek njerëzit. Ju e keni parë si një gjë të duhur apo ka qenë një alarm jo i rremë do të thoja, po i tepruar? Sigurisht ishte një alarm i tepruar, por ditë them që disa zona e kanë të domosdoshme të evakuohen. Sidomos këtu i kanë me numra, zona A, B. Zona A është ajo fare në bregun e detit, me fjalë që s'ka në ndryshim në bregun e detit ose në bregun e liçeneve, që është krejt një, si me ta thanë për shembull, si puna e shkamit kavajës e Durrësit, ajo pjesa në breg detit. Ajo zona A, ajo quhet zona A, dhe ajo e kishte absolute të evakuoj. Njëkohësisht edhe zona B e kishte të evakuoj, po them, ndoshta 1 metër, 2 metër mi nivelin e detit, edhe ato e kishin të mandatori që të evakuoheshin. Por njëkohësisht e kishin mandatori të evakuoheshin ato njerëz që banonin në këtu ka disa shtëpia verore që i përdorin kanadezët edhe amerikanët që jetojnë në veri ose pensionistat, janë disa shtëpia që i përdorin çdo 6 muaj, vinë herë 6 muaj nëj, 6 muaj anë, janë kontenier edhe ka shumë njerëz edhe banojnë aty sigurisht me fjalë, por ato janë shtëpia që janë shumë delikate sepse mund të krijohet për shembull një tornado që ka rënë në anën tjetër të Floridës e ka zhduk komplet kompleksin që ka qenë me tilla mobile home i thonë këtu. Edhe e ka zhduk komplet kompleksin, duhet ketë një, së po japë numër sa të vdeku ka me fjalë, por është rrezikshme, sidomos për këto që janë mobile home. Pra, urdhri ishte për këto dy zona. Po, pra, e qartë. Paniku që u krijua, edhe videot që vendoseshin në Facebook, e bën që njerëzit edhe që jetonin në zonën D ose C, të largoheshin edhe u kriju një situatë jo e mirë. Prandaj të thash doktor që edhe ne në Shqipëri shikonim ato video dhe na kapi një panik vetëm duke i parë sepse alarmi ishte tashmë do ketë çdo lloj përmbysje, sistemi diellor tashmë do jetë i njëjti, prandaj po ju thoja. Po, meqense ju kishit informacion dhe tashmë e dim që Florida është një ndër vendet që ka kaq shumë uragan gjithkohës. Deshët ju në Florida. Kur keni shkuar ju në Florida? Për të jetuar, jo për këtë periudhën tani. U shkëput kam përshtypjen, apo? Më dëgjon doktor? Po ju dëgjoj, është ta përsëris edhe një herë. Meqense thatë që Florida është një ndër vendet që sulmohet kaq shumë, sulmohet ka uragan pa gjithkohës, patjetër.
Zhdeshët ju, kur shkuat ju? Po ja thoja me batut zhdeshët në Florida. Kur keni shkuar në Florida për t'jetuar? Nuk ju dëgjoj, nuk ju dëgjoj fare. Ka një problem me okay, me audion, po doktori ka... Nuk jeni prap duke vazhdu me temën edhe hurrikanit, desha t'ju them që shumë familje ndajten në shtëpijat e tyre. Shtëpijat në përgjithësi janë shtëpijat forta, janë shtëpijat shtëpijat ku jetojnë shqiptarët, janë shtëpijat forta, janë shtëpija me beton, me çati të fort. Me fjalë, po ju a them me siguri, edhe nëse kalon edhe hurrikani me kategori 5, mos dëgjoni se çfarë thonë njerëzit, me fjalë. Po edhe hurrikani me kategori 5 me kalu mi shtëpi, me fjalë, çka ka me të bëjë, ka me rrezu një pemë ose diçka, sigurisht mund të kesh ujë, mund të kesh dëmtime, por nuk është njëri i rrezikuar për të mbytur. Doktor na dëgjuar ato persona të cilët ndodhen në bregun e detit vetëm nga uji, kur ngrihet uji edhe i zënë mërëndan në shpimi. Doktor, na digjoni për momentin? Pra, ato persona që janë të zona A edhe të zona B. Por persona që jetojnë, që ka një shpimi me 2 kate, ose persona që jetojnë në zonat e tjera me i fjallë, nuk janë kur të rezikuar me jetën të pak, në, sepse ajo makina mund të prishtet edhe gjanat e tjera mund të ndodhin. I fjallë, në që se i shikoni edhe ato pame janë për para shpistime gjatë kohës që urritani bëni zbarkojnë në Sarasota, edhe thjesht largum 2 makina mos më i pas në rrezën edhe në perimetrin e një pemet madhe që kam aty, por pastaj pjesa tjetër kaloi në paqe, pavarësisht se pa drita, por pse se do ta përshëndesim doktorin më qenë se kemi edhe këtë. Doktor, na dëgjon tani apo? Tashi po, tashi po. O, më në okay, në fëmë në fëmë. Ke bërë një lloj raportimi si kur ti ishe gazetar. Dhe në ke pasqyruar është drejtue si një media në fakt në Florida, kështu që por si me profesion mjek që jeni. Unë po e thoja edhe po e përsëri se doja shumë që ta dëgjoja nga ju. Kur keni shkuar në Florida? Këtë po e thoja. Unë kam shkuar në Florida për para 19 viteve. Mi fjalë para një muaj bana 19 vite në Amerikë. Unë specifikisht në Florida, sepse pyetja jonë dhe thelbi i gjës është që okej, tani të shohë më të relaksuar dhe më të qetë për të përballuar këtë uragan që ishte, po uraganin e parë për shkakun që ka ndodhur kur ke shkuar për të jetuar fillimisht në Florida, a ishte kaq i qetë? Kam qenë bile pak më i qetë. Edhe më i qetë. Sigurisht nuk ka pas, a ke parasysh, është një alarm edhe varet që njerëzit si e përballojnë. Po shikoni statusin tim në Facebook, kam shkruar një status për para asaj që mos lejoni që ankthit kontrollojnë ndjenjat tuja, por ankthin nuk mund ta frenoni, por mos lejoni që ankthit kontrollojnë, ju kontrollojnë juve. Në fjalë kjo është pak a shumë ideja, njerëzit duhet jenë të fortë. Unë sigurisht kam qenë në një hurrikan kategori numër 5 dhe kam qenë atë vit që ndodhi, kam qenë në Puerto Rico, kam qenë mes të hurrikanit me kategori numër 5 dhe prandaj e di forcën e hurrikanit dhe e di se po ti jesh në një vend sigurt, po ti jesh me një shtëpi që është ndërtuar me blok betoni, do ti jesh i gjallë edhe mas hurrikanit. Po, tashmë ju ja hodhët fajn, pra si përfundim, ja hodhët fajn për gjithë këtë alarm të jashtëzakonshëm që u krijua edhe vetë medjave dhe vetë propagandës së rreme që u krijua në rrjet, në internet. Hurrikani akoma s'kishte filluar këtu, edhe shikoje në TikTok u bën namë. Në për Facebook që hurrikani po vret njerëz dhe po bën namin të lirë. Në fakt kanë qarkulluar dhe shumë video jo reale. Edhe shpërndan gjithçka. Po, video po nxirin nga filmat, po video nga shtete të ndryshme, ku ka pasur përmbytje, ku ka pasur tërmet, me sa duket jo e tensionoi edhe më shumë situatën. Jo, kishte një lloj tensioni, e vërtetë. Shfrytëzojnë sik ato ndjenjën e frikës që ka njerëzit edhe largohen, me fjalë kam shoh fëmijë që janë larguar, nga shtëpia janë larguar në panik, janë larguar me gjithmonë në panik, me fjalë. Unë isha live duke transmitu aty edhe kisha njerëz që mbosin komente, hej, lutem, leje shtëpinë dhe largo prej aty. Por unë jam këtu. Unë jam në shtëpia ime. Po sa të shpeshta janë zakonisht uraganët në Florida? Sa pak a shumë çfarë lloj periudhësh? Sezon që fillojnë nga muaj, më fal. Uraganët kanë një sezon që fillojnë nga muaji qershor deri në muajin deri fundit tetorit. Me fjalë tash teorikisht duhet jemi në fundin, përmbylljen e sezonit uraganeve. Zakonisht dy uraganet deri në tre uragane janë të mëdha.
kjo ana jon jemi i cik ana me fjalë Florida ne jemi nga ara gjirit të Meksikës. Edhe sigurisht këto lloj hurrikanesh, ky lloj hurrikani ishte kështu allasoj me fjalë, nuk e kam parë ndonjëherë sepse erdhi nga gjiri i Meksikës. Se zakonisht hurrikanet krijohen në Afrikë dhe vijnë avazavaz derisa arrin fuqinë nëpër Karaibe dhe pastaj i drejtohen Floridës. Por në Tampa, këtu për shembull, kishte vite që nuk kishte godit asnjë hurrikan. Vishin edhe largoheshin prej këtu për një, për, I don't know, për some reason. Ashtu sikur se u largu edhe këtu kësaj radhe, nuk patëm problem me fjalë. Po sa mirë, kësaj radhe këtu hurrikan që ishte, ka u shpia që u dëmtuan me ujë për herën e parë, pra shpia në Clearwater Beach që u ngrit ujë, tash i s'kan pas asnjë pikë ujë, me fjalë vetëm erë edhe rreshtje ka thyr pemë edhe këto gjëra. Ke pas ndonjë dëm në shtëpinë tënde, në strukturën e shtëpisë, makinën ndoshta? Më zgërdhish pak makina me fjalë por është turp, po më thanë këto gjëra ku tjerët kanë pas. Mirë, gjë që rregullohet është. Nuk do duhet të shpjegoja situatën këtu kur bie një orë shi, që kështu nuk po të them shpjegime, se ndodh këtu kur bie vetëm një orë shi. Kam përshtypjen e di, doktori. Shikoj, kishte fjalën që se përmbyteni edhe ju atje. Po, na ndodh. Po, vetëm kur bie vetëm një orë shi, një orë. S'kemi uragane, po kemi vetëm shi këtu, po ma një orë shi na duhet edhe jemi fiks. Në gjokë, edhe këtu ndodhin ato lloj fenomenesh, mi fjalë, edhe këtu ndodhin ato lloj fenomenesh, edhe është natyra tash ngroja globale po ndodh me fjalë zotit disa sa do kalojmë vetëm. Të shpresojmë që të mos ketë situata më të rënda. Faleminderit shumë doktor që ishe sot. Faleminderit doktor. Të ndroni të sigurt. Asnjë gjë, kënaqësi, faleminderit për ju. Mirupafshim, ju përshëndesim. Mirë dëgjofshim. E po shqyr. E po ja, na u ndriçua fytyra. Po çfarë po ndodh këtu tani me këtë internetin, me këtë TikTokun? Çfarë bëhet këtu tani? Mama, ti çe ke të shumë. Prandaj duhet filtruar informacioni shumë. Çfarë ndodh këtu tani? Imagjino, ai. E shikon ti një video? Po. Hape, lexo komentin e parë, dytë, të tretë. Thotë që kjo është gënjeshtër, kjo është në filan vend dhe kjo është pjesë e filmit të këtij ose kjo situatë e këtij filmi për shkak. Ja, mos besoni çdo gjë që shih. Po, shikoni, hapeni, bëni një scroll tamam nëpër komente. Piksimi në gazetarëve është të lexojmë komentet e njerëzve këtu shumë. Kemi pas sa qëndroni këtu, qëndroni. Baba Sultani. Kush është Baba Sultani këtu, mor sot i madh? Lëre pikë pyetje këtë. Jo, ja, do nisim direkt. Ne jemi në mëngjes mirë se erdhe. Përshëndet, jemi së u gjejsh, mirë më gjejsh, falemderit më së u gjejsh, falemderit dhe njëse e meritoni. Kënajsi, kënajsi. E meritojnë për nivel vështirësie. Ju e meritoni, sepse... Jo, kënajsi që në respekton në faktë, se sa herë vjen nga Franca... Dhe i këmbuni të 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 E meritojnë se jemi të mirë, Allah. Tani, e nisëm pak ne po diskutoni mes nesh, por me qënë se dhe u dëgjua për publikun, Baba Sultanit e ti, e kishe fjallën për takimin në arjen e Erdoganit. Si komenton ti, si ke parë ti kjo që më bëm për shtybe që namazin në arabisht, kjo njështë e pa pranushme. Pra ne duhet zjedhim, ose themje, duham slogane, duham Shqipërinë si Evropa, ose si Evropa, ose si Arabia. Pra, të ndajmë, një takon Erdogani, pastaj shkon në Izrael, pastaj shkon në Beograd, pa shkon në Athin. Pra, Athinën alea strategjik, këtë Balkani hapur alea strategjik, ky alea strategjik, pra, këka alea strategjik dhe këka mik. Nuk mund t'i kesh të gjithë, nuk mund t'i kesh të gjithë miq, është e pamundur, sepse ai vetëm një i paaft në politikë i ka gjithë mik. Nuk ka në politikë ka politikani mirë, jo. Në politikë nuk je për të pasur miq, shoq, je për të pasur kjo bëhet, kjo s'bëhet. Misia ose raportet e mira do ishte. Po i leverdis misia pra se do kishim gjithë këto investime që kemi atëherë. Më fal, kush investim, kush nuk ka bërë investime këtu? Po pra, prandaj. Pra këtu është një hand pa porta. Hyn kushdo, del kushdo. Po për shkak misisë themi kanë bërë investimet në Shqipëri. Kjo është apo për shkak politik, thua. Këtu është janë gjëra të çuditshme, për shembull, ne kemi pasur një dikur si Avdi Baleta, thoshte që Nën Tereza në ishte dhe përfaqësuesi i Shqipërisë në KB është thoshte Nën Tereza që është fjalë që nuk thuhet.
fjalë më të rënda që mund të ekzistojë për njëri, dhe ai ishte përfaqësues i Shqipërisë, ishte këshilltar i Berishës, e orientoi Berishën në Ligën Arabe. Pra ne kemi bërë ca, pra u ndam nga otomanizmi, ne rikthehemi një hap para një hap mbrapa, do shkojmë në Evropë, dhe nuk diku shkojmë neve, nuk po, nuk kemi busull. Mirë ne që duam të shkojmë, po këta që vinë tek ne, se këtu e kemi hallin ne. Çfarë interesi kanë këta që vinë tek ne? Mirë që ne kemi vite që kërkojmë të shkojmë tek ata. Futem bashkimin evropian, të jemi gjithsi o zot ta themi akoma këtë që u bëm kaq gjesh, edhe Shqipëria si gjithë Europa, se është të vjen pak zor ta thuash. Si si gjithë Evropa, si do bësh gjithë Evropa? Po pra, edhe në tani është bashkimi evropian një bashkim kristian. Është bashkim kristian. Ashtu mendon? Jo, është vërtet. Është pa diskutueshme, nuk është një bashkim ekonomik dhe një bashkim kristian. Është kanë ta afirmuar, nuk kanë fshehur. Pra, Turqia nuk mund të hyjë në Evropë. Shqipëria nuk më thuaj që shiko, ne do bëjmë si duam neve, kush je ti që ke atë luks, e para punës ti nuk je koherent me identitetin tëndë, me të kaluarën tënde, dhe nuk je koherent atë që thua, unë duhet të shkoj tek vi me ty. Pra, duhet të kemi, si do bëjnë marrëdhëniet, pra marrëdhëniet bëjnë bashkë vlerash. Bazë... Këtë du të mbajmë mirë në si përfundim, ta kemi një vënd që të mbajmë mirë, që po, ta kemi kra. Ku kanë emigruar shqiptarët? Pra ati ku kanë emigruar është bë një, pra ai shkon atje se pra ati e ndjen vetën edhe kulturalisht, edhe pra ati e bën, s'ti qa bën në fakt. Tani, për të dalë edhe tema, Gjergji, ne sot ti do të flasësh për rolin e serbëve në mesjet, po edhe lidhjet mes shqiptarëve, dhe tezat e tua që historianët shqiptarë janë gjithmonë të prirur për të mbivlerësuar historinë e serbëve. Po, për serbët edhe... Ne marrëdhëniet i kemi të mira sot e kësaj dite, paktën marrëdhënie shtetërore. Jo, është pak e komplikuar. Do të flasim edhe për serbët, do të flasim edhe për takimet që janë bërë. Kur është shkruar Shqipja për Palëndrin, ta lidhim edhe me Bizantin, sa figura të rëndësishme të Konstantinopolit edhe të Skënderbeut. Serbët tani. Sa të shojmë ty direkt për Bizantin më? Jo, nuk është se është Bizanti, është ajo periudhë me gjitha hershme dhe vonshme është, pas nuk i njohë atëherë, nuk i njeh as politikën dhe nuk i do të as mendim as për serbët. Tani. Serbët ne është e çuditshme për shembull si jep ky kaq rëndësi serve Rama, si mbledhëson kaq shumë, nuk ka kaq rol sepse s'kan pasur. Ti kur i ke studiuar, ke menduar që po jep edhe ti rëndësi? Shiko, unë jap rëndësi sepse pra e ke edhe fshinjë edhe kundërshtar. E prap. Pra kemi pasur edhe pjesë të Bizantit, pra kemi pasur ne kemi pasur alat, nuk ka pas në alat. Pra ata e kishin ëndër, për shembull që një serb ose një nuk ishte serb, slav, të merrte një princeshë epirotase ose një princeshë ose një vajzë e kanë pasur ëndër. Ëndër që do ta trajtoj unë aq saksa do ta ta shikoni vetë sa ëndër kanë pasur. Tani si e trajtojnë serbin, për shembull, me sa kam lexuar unë përpjekur shumë, dhe tek kam sjell dhe kam dërguar atë referencë, është Luj Leje, është një autor që ka bërë në vitin 1515 një studim dhe i referohet Konstantin, nuk ka problem, le të dalim te teza. Autor austriak dhe ai studion serbët në vitin 1915. Pra është një studim i hershëm, i pandikuar, dhe i kam parë të gjitha, kam parë dhe të tjerë për shëmull, kam parë dhe austor serb ose slav. Kur daton historia e tyre, e serbëve? Ky është problemi. Po pra. Është një problem, sepse po të marrësh për shëmull medievistët që shqojtë, se që medievistët e mesjetarë ose historiak të thonë që ne kemi... kemi marrëdhënie konfliktuale me serbët, na kanë dominuar serbët, janë shumë të fuqishëm, shumë të rëndësishëm. Cila është, si ka qenë situata? Kur përmenden serbët? Tani, nga viti që kam lexuar aty që kam sjell dhe referen, viti 1020 deri në shekullin e 14-15, nuk dalin serb në qarkullim. Pra, emri Serbia... Nuk përmendet. Nuk përmendet. Përmendet, për shembull, Slavon, ose Slav. Dhe kjo haset, pra autori e sjell shumë mirë, thot, merë komunikimi midis Vatikani dhe serve, e thot për shumull shekulli 11, shekulli 12, 13, thot Slavorum,
ose Rex Slavon, nuk është thot ai serb. Termi serb nuk ekziston akoma. Pra, kombi tyre, etnia tyre si serb ose si përdoret po nga Bizanti ose nga Servi, Servia pra përdoret si. Nëse se nuk është ata kanë shumë rëndësi, domethënë, jo kanë rëndësi, vetë serbët nuk kanë në dokumentat e tyre, historinë e tyre një vend që shkruhet Serbia. Jan pa identitet. Jan pa identitet. Nuk po themi pa identitet. Ai autori nxjerr kështu. I nxjerr që për më thot një emër Rashka. Pa marrim një Rashk dhe pastaj e bëjmë një Shashk. E bëjmë një serbi të madhe. Problemi është te historianët tanë shqiptar, domethënë kur i njohim ne, pra si e njohim ne historinë e serbëve, si është në librat e shqiptar, në historinë shqiptare. Po shumë pullum çupi thotë që ata kanë na kanë dominuar, na kanë. Ashtu ë? Po. Po si ashtu? Ja, e ka thënë që ka qenë faktore Stefan Dushanër, e kujtun, na kanë na paska dominuar. Atëherë çfarë thot studiusi 1915, thot kështu që serbët, ose më të themi serbët, slavët, kishin ca jupanca, zhupanca qëndra, nuk ishin asë një qytet, nuk ka asë një qytet serbë. Pra ti kishe Prishtinën në fshatë, dako, kishe Prizrenin me dy, kishe Kotorin, Ulqinin, përshë mulqishin, qyteta firmora. Kishe Raguzën, mandin nga më lartë, po qytete. Serbët thot ai ose këta, jo serbët, slavët, ishin në përfshatra. Pra, në zona lindore, pak e banuar, zona perëndimore dhe bregëtare, e banuar me shqiptarë. Po. Tani, kur ti nuk ke qytete, si mund të ndërtosh ti perandori, si mund të ndërtosh ti kisha, mënastire? Kush ndikoi që ndërtoi, pra? Cili ka qenë, si ka qenë rëndësia e shqiptarëve në ndërtimin e shtetit të tyre? Nuk më themi rëndësia e shqiptarëve, ata ka qenë pjesë e shtetit të shqiptarëve. Kanë marrë një autonomi nga viti 1217 me Nemanjan, pra që meqëse era Konstantinopolja dhe u formuan pe fjalë erdhën kryqëzat dhe latinët e dominuan Ilirinë edhe Konstantinopolin, derisa erdhi morë në 1259-ën, 1261-ën në fakt, Konstantinopolin, pra kanë dominuar latinët. Latinët tani erdhën, ta popullësia slave u bë aleat me latinët. Neve dele të hatrit ta heqim të foto nga ledit, për shembull, se ai flamuri serb nuk na rrin në krah të flamurit shqiptar fare. Ja, kanë ata shqipojnë, po. Po, apo mund ta komentojmë atë? Se kanë ata shqipojnë. Se kanë shqipojnë ata, po. Ata kanë të bardhë me ato elemente. Se ka shumë shtete që e kanë simbolet të tyre shqipojnë. Na i morën ne, si element. Jo, nuk ne morën, ne i futën në perandori. A, okay. Dhe, për shembull, në vitin 1220, pra despotati Epiri, pra që ishte pra vëllezit Mikel, dhe Andrea Angelo, që quhet Angeli, Angeli, dhe kishin dhe mbiemrin më të njohur Duka dhe Komneni. Pra nga nëna ishin më të njohur familjet e mëdha të Konstantinopolis, Duka dhe Komneni. Angelo, Angeli ishte një familje pasur, por nuk ishte një të kaluar perandorake, siç kishin Duka dhe Komneni. Dhe japi një vajzë, thonë, bëj një martesë me Nemanja. Pra Nemanja ishte një princ serb, një princ, ëh. Nuk po themi, pra një luks që të bënte, pra nuk ka konfliktu, këtu e ishë aleat, është edhe me latinët, po aleat, në vitet kër vinë, për shumull që merë kështë në pojnë, rimerë familje paleologu, pra janë Angeli, paleologu, Komneni, Duka, janë disa dinasti shqiptare që rimarin kështë në pojnë, pra bëj një martes, japi një vajzë dhe japi dhe paj flamurin, pra shkon dhe flamuri. A, po, po, po. Flamurit, emblema të tyre. Shvijë në paj, pra. I vinë, se pesit të themi, shqifare, dhe i shkon flamuri dhe ata bëjnë dhe ata me flamur. Tani. A, shë interesant. Qfarë nusë ja flamurin dhe ata bëjnë me flamur, pra. Qfarë ishin serbët? Shofim sakt, në vitet 1320, shkon një nga perandor, pra qytë Kantakuzeni, shkon në Serbi, në ato të slavët. Ata e presin. Si e presin ata Kantakuzenin, figure njohur, edhe familje njohur perandorake. E presin, nuk po themi serb, slav, se serb, se kishin e, si identifikoshin serb. Sa ishte të thuashti serb, unë them slav. Si e presin ata, vete perandori, ata shkojnë dhe i puthin këmë perandorit me ato respektet, pra
Pra nuk është, nuk ishim ne që ju përdoreshim atyre. Një. E dyta. Pra autor si Metohiti ose tjetër, Metohiti si duket i për shembull që janë asaj kohe. Metohiti si duket i, duket i më grek, duhet më slav, historian, me ndjen Metohiti, jo Metohia. Metohiti, po. Është duke emër në fakt që është totalisht është dukshëm që shipe po. Po Meto aspreti me Meto. Edhe ai thotë shumë që ngelëm shumë të zhgënjur nga niveli i përpambetjes së tyre slavëve. Pra princesha që do merrnin, do bënin shkëmbimin martesën, ishte me rrobat leshta. Pra ishin aq të leshtë. Pra ata kishin rroba perandorake, kishin veshje, pra me me mëndafshe, me njerëz të sofistikuar, se ku ta kishin ngelur. Pra princesha me me gun leshin, njerëz. Pra në kuptimin fshataresk pas lloj zhvillimi. Pra këta ka qenë po. Slavët. Slavët. Tani, tek autorët vetë slav, thonë që neve konstatojmë që kur edhen kryqëzimet ose kur kaluan në përmet idealist, thonë që këtu ka bulgar dhe nuk as emri serb nuk përmëndet. Pra thonë bulgar, bulgar, pa. Bulgar. Pra haset dhe një popullësi, thonë një popullësi shumë e rallë në teritorin e Ilirisë ose pyje, gjëra, nga dolën kaq të zhvilluar serbët. Po, pra, po, kush i ka bërë, pra? I ka bërë historien, ka bërë historianë? Neve, kompleksi jo një inferioriteti dhe mosnjohja dhe pafësia për bërë histori, ose... Kemi nënvlerësuar ne historinë e Shqipërisë dhe kemi rritur ata? Po, kemi kompleks neve dhe ne kanë kultivuar ta për shumë... Kush ne, se kur thua ne, se këtë nuk është shëndrimi shqiptarëve, po, pra? Jo, unë nuk po themi se kjo është histori nacionalist boshe. Kjo është, çfarë është jona, duhet ta themi si ç'është. Pra, mos tim vlerësojmë tjerë kur s'kan ato vlera që që japim. Po të kishin kaq vlerë serbët, përse do të kishin maksimumi i fuqisë ushtarake që ka arritur si ushtri, kishin 15.000 dhe 20.000. Që të bësh ushtri me 15.000 dhe 20.000, popullësia të shkonte 400.000, 500.000, 600.000. Ja, shtat, nuk kam pasur pra, nuk kam pasur popullsi që ne ta dominonin, pra raporti kështu është. Po të kishin fuqi për shembull 1389 betejë e Kosovës që e bën serbët. Pse humbën ata me që e bën betejën? Ha? E humbën apo? Ka fituar në betejë serbët, me ka fituar. Ka fituar, kanë mundur në një, kanë mundur otomanët, kanë mundur hongarezët, kanë mundur austriakët, kanë mundur shqiptarët. Pra gjithmonë ata në humbës. Dhe pra qesi vetën e tyre si fitues, që nuk është e vërtetë. A, sa ishe përmëndin serbët, është situata gëllon, sepse ajo që kanë bërë, që kanë ndodhur në Kosovë, ka ishen në mesjet, i paraqesin serbët si... Ka vuajtur Kosova dhe Shqipëria bashkë. I paraqesin si agresiv, si po. Të prapambetur, si që merëshin me hajduzëri, me gjëra, me popullësi dytësore, që nuk ishte as din as iman. Njërës që Stefan Dushani vuri atë, kopjoj kodin ton, ka kodin e Bizantit, dhe vuri për shumë që të ti vjetë për e dora, filloj që të ashpërson të ligje, sepse slavët ishin të pa bindur. Pra heri bindesh imperadorit, heri si bindesh me fjallë. Ishte i popullësi problematike. Nuk ishte i popullësi e përshëndruar qytetë ose që mund të kontrolloje lehtësisht. Ishte i popullësi që kishte veti luftarake, po jo veti që të kontrollon dhe dominonte. Nuk e ka pasur këtë të veti. Pra, e humën luftën, jo se ishte lufta, ishte tyre, lufta ishte kryesisht e balsajve, ata biles trahtuan, një nga princat, sa trahtuan Lazari dha dhe vajzë dhe tjere dha sultani dha, direkt kanë bërë aliancë dhe kishë një prioritet në raport me Shqipëra, pra ishin të favorizuar. Në cilin moment ju e shikoni që janë nënvlerësuar Shqiptare dhe janë rritur historikisht serbët? Që akuzon në një farë mënyrë historianët shqiptarë. U bë kisha, ka një përshumë një luftë, ka një moment historik. Kisha Deçanda, për marë si Deçanda. E ka bërë, përshumë duke mi mbjemër kushi, e ka bërë një shqiptarë nga Kotori, nga Drishti, pra një shqiptarë e ka ndërtuar. Nuk ishin serbët, slavët, nuk ishin teknologji për të ndërtuar, nuk ishin arritur atë zhvillim. Ndërkohë si është versioni i tyre, pra, është që e ka ndërtuar ata, serbët? Në fakt, ti kur nuk ndërton dot qytete, si mund të bësh ti dhe kishë, se kisha për shumë bëhet kisha, pasaj rreth bëhet
Ndërtohet, pra. Fillon, fillon, fillon hapi i parë, pastaj fillon e ti se bën dot, nuk e ke tek ti ndërtimi. Pra ti je me ato rrobat i aq i pra mbetur sa smut pra ndosht ti thua ti që e kam bërë unë. Ëh. E vetëm gjë që bën u bashkuan me turshit, u bashkuan, patën privilegje dhe patën vezir, kanë rreth 29 vezir slavët, më thon kuptohet që ata që quhen sot serb, kroat, ne themi kemi pasur, jo ata kanë pasur shumë deri në vitet 1699. Këto që vinë ato, vinë familjet Qypërlyu, këto familje shqiptare, pra ka qenë me shumic, vezir, serb. Dhe në vitin 1557, për shembull, ajo monastiri e Pejës, kryeqendra, pra marrin patriarkatin e Pejës me një vezir, pra ashtu quhet ose serb, Sokoglu ose Sokolovic, dhe i vendos vllajën e vet, kështu dhe vetë vendos kryeprift, pra kishin përparësi, pra serbishtja, greqishtja ishin edhe ortodoksia kishte përparësi. Kushte katolikët u goditën. Për shembull, autori thot në Prizren, për shembull kishte dy kisha katolike. Katolike, specifikon qytet i vogël, por me kisha katolike, pra katolik. Po. Për serbët nuk thot që ishin, nuk ka një qytet. Pra e kanë arritur aj shumë fosë në gjasme në nivellin e serbëve, sigur e ka bësë kërka qënë super fushi. Serbët nuk kanë pushtuar as bulgar, as mund nga ke pushtuar në vitin 1321-1327, pra princat shqiptarë, si tu është despotati e pirit me topijajt, kanë përplasje dhe nga këllu civile edhe në mëtudjen e Peloponez nga vitet 1350-1360, pra përplaset Kantakuzeni me paralogë dhe përfitojnë Stefan Dushani. Po jo se ishte Stefan Dushani një fushie madhe, nga ka dominua në 90 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë, pra nuk e justifikon kjo që të thua që ore shikon, ne kemi erdhën këse tezat e këtyre për shumë të ke pas ndonjë përplasje ose ndonjë diskutim me ne nashliruaj Turqia, nashliruaj nga Serbia, jo. Serbia ishte alat direkt, slavë ishte alat me. Gjergj, duke qënë se përmënde Pëllum Gjufin, a ke pasur një loj përplasje ose një diskutim qoftë dhe virtual me të për qëndrimet e tua? Jo, kam takuar njërë me një njëriun tim dhe kam pa që është me atë të vjetrën. Ka disa vjetë dhe se kam hapur fare bisedën, s'kam tentua fare, nuk se ke përshu që pash rrug pak krye me fjallë njërës, se ke përshu që janë atë në fatizmin e vete dhe nuk... Jo, këshu si themi ne, këshu e kemi menduar, ne kemi studiuar edhe... A jo nuk është si kemi menduar ne një histori, ju e dini shumë mirë këtë që, janë për fakte... Ka studime, po. Po fakte, dakor, po fakte të regojnë që aji qëhet një rex slavon, nuk quhet rex mbret serb, pra nuk ka fare as, pra emri serb është përdorur më vonë, pra me ardhje të Turqisë, po. Është më vonë, pra kanë pasur një rashk, një principat, pra mos ti mblivlesojmë, edhe sot kur bësh marrëdhënie me ta, ti mund të bësh rrate, mund të bësh, po... Gjë, ka dhe një loj fuqie dhe rëndësie shtetit të Serbisë, në duhet kompromisin me... Ne në vënd që të përdorim për shumë këtë... Kërë për Shkopin që kemi këtu edhe që komandojnë ose kanë vënd greket, vënda përdojnë që të menjë ato kishat në Kosovë, ato janë kisha katolike të këthyre në ortodoxe, i kanë këthyre serbët, nuk janë trashëgimi e tyre, ne dytë i kërkonim, pra ne nuk i kërkojmë, pra lejojmë që ose në bëhet azani këtu, në këndojt arabisht, në qëta kërkojmë neve. Pra, tezat e tyre dhe qëllime e tyre janë arritur. Pra, ta në humbasin identitetin, dhe po humbën identitetin, po humbën në atë trashëgimin kulturore, pra, ne nuk jemi më shqiptarë, si do vemi në Evropë, me qa, si do vemi, si qëfar kombi do vemi. Te në thonë, nga ati dhe thonë që ne nuk kemi... Ta në thonë që nuk kemi asë gjutë të shkruar. Por, fakti që tregojnë, në vitin 1330, deli 1300. Kush në akuzon? Kush popull në akuzon? Vetë ne më honjë. Vetë ne. Ne armishit, armisht e vetë... Me mohim që s'kemi vetë gjutë shkruar? Vetë ne. S'kemi pasu, thonë. Atere, në vitin 1332, ka ardhur një, për shumë, me mision, një prift në Shkodër, në Drisht, në zonë në Eveliut. Qëtë Guillaume Adam ka ardhur, ka jetuar disa vjetë, ka njofu zonën, dhe që fa ka shruar? Që shqiptarës shkruajnë gjuhën e tyre me gërma latine.
është e shkruar, nuk është se ka shpikur unë. Pra ne pas kemi pas të shkruar, përse këta tanët, dhe këte zbuloj një, në vitë 1910-12, një autor rumun. Këta tanët që kanë zbuluar, ta ku ishin këta? Aje zbuloj e nëzorin dritë. Ne kemi formulën e pagëzimit të palë lëngjëli një vitë 1462. Pra kemi një, këtë dokument kemi që njofim, s'kemi tjetër, por ama ka prova që kjo gjuhë ka qenë shkruar. Nëse do të kishe një status në të ardhme, ndoshta që nesër, pse jo, do e ndryshoje, do vje dorë tek historia e Shqipërisë? Po do kisha për shembull do fakte dokumentat. Nuk do të kërkonin Vatikanin që të njohë Kosovën, po do të kërkonin që shiko ato arkivat hapi, sepse Vatikani e ka krijuar Konstantini, pra është një shqiptar që ka edhe kristianizmi është një fe jona, pra hapi mos të pra çfarë është jona ne duhet ta marrim. Këtë do të bëje ti. Po do të bëj dhe kjo është dhe versioni im dhe nëse unë angazhohem politik për këtë vizion, për vizion që ka pasur Mitat Frashë i ka pasur. Te fjalën Fishta, sian ne kemi pasur të kaluar historike, ne kemi një figurë të mëdha. Te fjalën të angazhohesh në politikë. Po, e, në plan të angazhohesh. E kam plan sepse shikoj që nuk ka çfarë pozite. Tani së shpejti. Pretendon të kesh tashmë çfarë thjesht çfarë vendos. Misioni im për shembull do të ishte ose asaj fazë forcë që ndonë të hyjë është që të hyjë një aliancë të krishterë, e para të punë, jo se aliancë të krishterë, po aliancë me vetën, përsa unë bërshumë dhe kam një gjezi, nuk më të qëjë mund Mohamed Nesër ose se nuk më shkonë, se kjo është e kaluara ime. Po, po nuk është se këtu është një, ka një protokoll detyrimi që dhe të ndryshosh, për qa? Ti gjergji mbaje. Po, po jo mbaje, po problemi që nëse ti vjen dhe më imponon një fe tjetër dhe unë këtu shën gjergji, shën janë në drejtë. Është kompromise të tilla është ide. Pra, un kam të kaluarën tim identitet dua ta mbroj dhe përveç anës politike, historike, marrëdhënieve. Kanë planet e afërta? Po, po, nuk kam po dua. Po, po, po. Po, në zinë tani do këndoj në zonë e Vlorë, nuk diskutohet që do këndoj, se qa do bëjë njërëzit të qështje, por për këtë vizion që Shqipëria për vjallë të ketë një politikë të qartë pro Shqiptare, pra Shqipëria për Shqiptarën. Pastaj... Në të se ty njërëzit të duan? Po, mimi, po problemi që më duan, po problemi është që ne të kemi politikë Shqiptare, vizion, ne të pajtojmi... Ishte politika Shqiptare të këto duhet të marrësh njërë zemrat e njërëzve që të vitosh... Po, programi kjo tjetë, program Shqiptar, pra, program tipik shqiptar, dhe duhet të flasim me këtë një ditë tjetër. E ke zgjedhur emrin e partisë që tani? E kam gjetur dhe siglën, është vetëm një parti që mund të jetë që pro-evropiane, tja nuk janë pro-evropiane. Do e shkuar se na bërë e kurioz. Jo, se kam gjetur, jo. Partia është e gatshme, është parti që ka kryuar Zef Bushati, që jetë Alianca Demokristiane, është i parti që më ka dhënë hapësirë, që më kanë kontaktuar, hajde, të tjerë nuk më kanë afruar, atëhere unë do shkoj ata që më vlerësojnë. Dhe ata që pranojnë këtë vizion që kam, ose vizion im, prendoj që kam vizion kombëtar. Nuk kam... Super gjetje e tyre. Gjithmonë duhet jetë edhe arsyeja pse duhet një person të të votoj. Arsyeja duhet të trajtojmë. Tani... Po, do në avi shërti dhe të trajtojmë? Po, me qëtësi. Me qëtësi e dashëri. Po, ne duhet të dalim në konkluzion... Me sloganin e një partije tjetër, pra. Jo, i ironizoj sepse e meritojnë. Po, e qartë, nuk ka qëtësi, as dashuri dhe as një gjë. Pra, çdo gjë është e rënuar, është e tejkaluar, nuk kanë dështimi do ta shoj Shqipërinë në Evropë. Nuk e ke çuar dot largo. Jo ti po gjithë kasta sepse nuk mund të vazhdohet kështu. Është e vështirë kjo. Pra, e vështirë është, po jo e pamundur. E dakord. Okay. Tani, tek Pal Ëngjëlli ne kishim për shembull një figurë që vetëm ta përmbyllë, lutem se jemi në limitet e kohës. Po. Mund ta përmbyllim pak si tematik? Po. Okej. Okay. Vazhdoj, aty ku e le. Tek ne në është më hua që ne nuk kemi gjutë të shkruar, s'kemi figura. Pra Palë Ëngjëlli ishte një figurë që ishte në Kosë në Poj, vjen bje Kosë në Poj 1453, vjen këshiltari Snërbeut, ndërmjetës me Vatikanin, dhe familje Palë Ëngjëlli në Itali në vitin 1525 nga papa vetë, pra Andrea dhe Paolo Ëngjëlli njihen si trashëgimtar të perandorisë bizantine. Dhe ata kanë thënë, duan të themelojmë Maqedoninë, Ilirinë. Dhe papa i ka certifikuar, i ka i me vullë. Nuk kanë thënë, duan të formojnë Serbinë apo Greqinë. Po. Pse duhet neve të t'i largohemi historisë tonë? Pra, pikpyetje, ne nuk kemi pasur shtet, nuk kemi pasur shtet, nuk kemi pasur histori, po mi këta nga dolën këta. Po, nëse s'do kishim, pra. Po, pse ekzistojmë neve?
Se ke dhe emër kur them Gjergj kështu duket. Se ekzistojmë neve. Pra, shiko, kjo është pyetja që ta vazhduar me alëm njerëzve për të pasur një pjesë të dytë të kësaj, ndërkohë që do flasim edhe për kandidimin tënd të zgjidhjes. Jo, do të flasim për programin dhe për pse duhet angazhohem. Patjetër. Do të bëj shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. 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 Ikim në publicitet, kthehemi pas pak. Pak parë. U kthyem, ja ku e piva dhe një kafe Segafredos apo e mbarova. Është mirë. Ja. Faleminderit. Ruar një kemi këtu, po të shihim për. Lëre, lëre, se është mbushur gjithë studio me kafe. Shpresojmë ta ketë pirë kafen dhe Sareta sot, tash më në mëngjes edhe shpresojmë që lidhjet na shkojnë mbar. Sareta, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Ua, të dëgjuam zërin. Ua, shiqyr. Se si e? Mirë, faleminderit. Më falenderoj shumë për ftesën. Kënaqësi. Për të dytë. Po, mbrapa pika se e ke thënë dia e shumë mirë dhe asnjëherë të dëgjuam. E tham që u shty bileta, po s'ka gjë, se më mirë doli apo jo. Po kishim probleme atmosferike edhe se e pam dy herë, po e shohim dy herë Saretën. Po, dhe sytë e bukur të Saretës, shumë komplimenta se i ke sytë, mo, ç'a më thën. Faleminderit, po lëre ta. Si të gjen tashmë ky mëngjes duke pasur parasysh edhe faktin që je në një periudhë që je duke gëzuar një sukses pas këngës tënde në performancën tënde pra në këngën magjike. Unë ndihem vërtet shumë e lumtur, po e shijoj këtë pjesën e suksesit, mund ta shohaj akoma nuk është arritur plotësisht, po mund ta shohaj kështu për veten, nga larg. Sepse që në momentin që mbarova regjistrimet e këngës magjike, u kthea në Itali, ku bëj studimet për këngë. Por mund të them vetëm që jam shumë e lumtur, sepse çojmë çdo mëngjes duke parë komente shumë pozitive. Edhe kjo gjëja është një nga gjërat më të rëndësishme që një artist, kur merr atë thjesht dhuratë jonë, pa fjalë. Pra kënga është realiteti, realiteti që ditën që është publikuar kënga ka qenë gjithandej. Gjithandej dhe pafund komplimenta për ty, për tekstin, për Roz Radi. Unë nuk dëgjoj shumë mirë. Po, po, po. Të ndjekim pa këngën. Pa. Ha, me fat është ky muhabet, tha. Dje u shkoput lidhja, u transmetu kënga dhe dje edhe sot. Ne u kënaqim dhe dje edhe sot, njerëzit e pan edhe dje edhe sot. Pra për mirë, ti prap tu je edhe dje edhe sot. Nesër nuk do jesh, te kemi pushim. Ja, nesër është tu nesër. Ska që, ndiqeni në YouTube. Sareta, te që kënga është mirë pritur dhe realisht është e vërtet, sepse kemi parë që shpërndajt dhe të komentojt shumë edhe në rjetës sociale. Po, pse vendose që të merje pjesë në kënga magjike pikërisht me këtë material? Pse kjo këngë? Atëre, unë e kam pasur një nga synimet e mija që t'jem pjesë e këngës magjike, shumë vite më përpara. Thjesht, unë jam një person që dua të arri gjithmonë suksesin me veten, para se të arri me pjesën tjetër të shfaqurit suksesin tim ose punës time. Por, mendoa se këtë vit, në vetëm ka ndodhur shumë spontani, shumë rastësisht. Më thënë, nuk ka qenë në plan që unë në 2024 do bëj këngë. Më thënë, çdo gjë në jetën time, zakonisht gjithmonë ka ecur, ka ardhur shumë spontanisht. Thjesht isha në mëdyshje për qënë pjesë apo jo, sepse nga që ndjek dhe studimet në Itali, për kanto liriko dhe janë dy gjëra kundër, ta? Pa. Dhe mendova që këtë vit është pika. Pa tjetër, për bashkëpunëtorët, për të njëjtë do të pyetja, po, për bashkëpunëtorët. Kënga është e kompozitorit Kledi Bahiti, që e falenderoj shumë, ka bërë vërtet një mbrekulli notash. Dhe teksti është i shkruar nga Rozana Radi. Kam zgjedhur dy më të mirë, nuk ka. Si ka qenë bashkëpunimi yt me ta, kur ka qenë takimi i parë që ke pasur me ta? Na trego pak më shumë, për te asaj që mund të dihet. Po, atëre, me Rozin kemi një marrëdhënie familjare dhe do më të kontaktet ka nisur me të nëfyrin. Dhe ka nisur e gjitha shumë, atëre, ka marrë babin tim telefon një ditë
duke ndenjur edhe i thash, o ba, i thash, duhet të bëj një këngë magjike. Edhe që më tha mua, babi më shumë, do gjithmonë që ti je më fokusuar te shkolla, domethënë për atë është primare kjo, domethënë. Si gjithë... Edhe për mua, normalisht. Edhe i them, po dua i thash tekstin na bëj Rozana Radi, thash se kam pas gjithmonë domethënë ëndër që teksti do të jetë nga ajo, e këngës time të parë do të jetë nga ajo. Mhm. Pastaj u bën dhe lidhjet e tjera me Kledin. Pastaj shkova edhe takova Kledin tek studioja kur jam kthyer në Tiranë. Mhm. Edhe aty nisi çdo gjë pastaj. Kur ka mbaruar si këngë, le të themi, kur ka qenë gati? Regjistruar brenda 2 ditësh. Kledi ka bërë një punë shumë mrekullueshme. Dhe e kemi punuar brenda 2 ditësh këngën. Regjistrimin. Fantastike. Ndërkohë, për eksperiencën tënde në Mam po ti, aty ku doleti për herë të parë, le të themi kështu, publikisht. Edhe kjo ka ndodhur rastësisht. Bravo. Tash një ditë. Eci gjithmonë me këtë pjesën, siç nuk do ta përsëris, po eci gjithmonë me këtë pjesën që çdo gjë në jetë vjen në momentin e duhur, në momentin që je gati. Edhe si konsideron ti eksperiencën? Ka nisur e tillë që un kam parë një tip reklamë në televizionin klas dhe ka qenë një ditë para audicioneve për Mamboti. Edhe kur e pasha të lavë, ishte edhe gjë risi, domethënë, sepse duhet ishe me mamën. Edhe i the mamit, o ma, i kim nesur. Ka që thjesht ka qenë më saret? Po. Po mami këtu në këtë moment, po. Po unë gati mami. Aman se mamat në një herë tani. Po çfarë dua unë aty sa? Si do dal unë ta? Pastaj për mua normalisht prindrit janë ata që më kanë shtyr shumë. E mora mamin, ditën tjetër, për audicion, edhe nuk isha gati as këngën, e kam menduar rrugës këngën. Se kam menduar një nga këngët e Ardit Gjebreas, këngën kur braktisa të që do. Me këte kam bërë audicionin. Edhe ne këtë këngë më duket se e kemi dëgjuar, edhe në Mam po ti, por... E duam live. Shiko, pak live tani na këndon, se tani... Po erdhe në zgjohë me më të në djetë. Me që jemi të kjo këngë, e cekim pak. Pastaj në fund të intervjisës do bësh dhe këngën tënde, e kështu je përgatitu. Kur braktisa të që do, vjen një të gjatë që e kupton, se pa të ti do të si e to. Qfar në thurë, në vetëm dhe këfton, dhe një zemër se gjendo. U shkuam pritjet ko, ku ndali hapi se di. Një ndje në fshetësi, jam sklavi ytë më thot tani. Ah, ke bravo, super. Zë i veçantë se shive sa nota poshtë ka, ëh. E mirë, mirë, të lutem. Është dhe mëngjes, për më tepër, se nga një mezzo soprano shkoj në bas. Po të lutem, shiko tani, me që po flasim për regjistra, për nota, na trego pak për. Po, vazhdo të flisim me njëri tjetrin. Na trego pak për shkollimin tënd tashmë që je në Itali, je në Firenze apo? Po, unë studion në Firenze, në konservatorin Kirubini, tre vjetë që jetoj tu. Eksperienca me kantën është një nga eksperienca që mua më kanë ndihmuar më shumë për çdo lloj, domethënë për çdo lloj gjëje në rrugtimin tim muzikal. Pavarësisht se e thash që janë dy teknika shumë të kundërta nga njëra tjetra, mënyra se si shfaqet në skenë, mënyra se si këndohet, marrja e frymë. Sareta, s'na kanë tjetë fati prapë. Dhe... Okej, tani je. Okej, se patëm i ngecje të vogël, për jemi në regull. Okej, jam munduar gjithmonë të analizoj kanto lirivo, në operan, dhe muzikën e letë, të analizoj brenda vetës për të kuptuar të ndryshimet dhe ndryshimet që bënde trupim, momentin që këndoj edhe shfaqem në skenë, sikur se unë një këngëtare mezzo soprano e operës dhe një këngëtare muzikës lehtë. Do doja të ndërprija pak që edhe njerëzit të dëgjojnë pak ndryshimin që Sareta ka në kanton lirike
krasimisht me këngën që ne dëgjuam. Kemi një dy video që ti ndjekim pak. Këtën? Është komplet diçka tjetër, domethënë lirika dhe dhe kjo që bëj. Domethënë më duhet vetja dy persona të ndryshme. Njëjtë edhe për ne, po të dyja shkëlqen, kështu që do donim që do dëgjonim pak disa vargje të vogla të biletës. Patjetër. Harro, emrin tim harro, dashurias në ftoj, varoj, maroj, të kujtoj, s'ka ma zjo qërë kujtoj, unë e di si e ti. Ti ke prej një bilet, ku shkrua nuk të tua, do më solen për ty, kur ti më ndesh pa mua, e kam bitur vetën sa dit, unë sa dit, një mesaj nga ti e kam prit. Na e bërat mesaj në e po që na ka bërë Rozi, sa e presim bilet, do na duke që ku po na ndaj njëri. Sa që na bërë Rozi, pia po tekst. Si kim do t'jashtë. O, zotja, dhe i flasë vetër, Rozit, dhe ne të kedi. Po, dhe të kime e du fjalli, e sa të atakojmë pak në bas dite. Fantastike, dhe ne vete të rëpë sukses. Nuk e shpritë të presës biletat. Po, po. Do imbajmë shëndim biletat, nga pas do shënojmë Sareta dhe Rozit, ndërko, ku me slesh. Sareta, falenderoj shumë që ishte. Në pasën do mbaje mend për diçka më tepër. Po, diçka më shumë. Durojmë shumë suksese, falenderoj që isha. Shumë suksese, dashur. Faleminderit shumë për ftesën dhe një ditë të mbarë. Edhe për ditë dhe fundjavë të mbarë. Edhe tani pri shpejt biletën, se dhe jeshte finale që që prej e biletën. Jo për që ta kesh gati. Shpesojnë shumë. Ke një lloj detyrimi le tem për të ardhur e treta e vërteta në studion tonë. Po. Pa tjetër. Të mirë presim. Ka të shpesë biletën për Tiranë. Direkt. Direkt të presim në. Ju falenderoj shumë. Gjithë mirat. Falenderoj të mirat. Oke, ikim publicitet tani? Ikim. Pak, do këtemi sërish në studi. Kemi akoma. Kemi hu, deri në... Akoma? 9.25. Qyre bëhet shumë? Akoma jo. Mëngjes, mirë mëngjes. Mëngjes. Për të katërtën herë. Për herë të fundit për këtë javë. Kemi kthyer. Ëh? Do lançojmë për herë të fundit për këtë javë, po dhe çfarë do lançojmë tani? Një insert që është totalisht një lloj rëndësie që thua dalë pak kur dëgjon mjekët thua që bën të reflektosh. Po, ja kemi futur kot me këtë lloj ushqimi që kemi bërë sepse kemi abuzuar. Unë që ku e kam rregullu pak dorën ushqimit. Po këtë insert e keni bën gabim. Se tani është fundjavë. E zakonisht njerëzit e prishin pak në fundjavë. E po, ka gjë në fundjavë. Pak. Po jo të shtrohesh aty të marrësh. Mirë, atëherë pak nuk prishet në fundjavë. Po s'ka gjë, keni parasysh edhe për të hënën, edhe në vijim, se blejnë këshillat. Po, blejnë këshillat. Do më thënë, me pak fjalë, shumë kujdes nga gjërat që janë pikante, ne e dim shumë mirë që i thënë doktorët. Nga këto ushime që kanë shumë yndyrë, ne dim shumë që thonë doktorët, po kur thot doktoresha që është specializuar për probleme gastrointestinale, që ka të bëjnë me totalisht me stomakun, me zorët, aty thuaj që e pas kam pasur nga këto ushime që kam konsumuar dhe nuk e kam ditur se si të reagoja ose se si të çfarë mund të bëja në kushtet e shtëpisë. Valdete Male është doktoresha që me njëherë do të na japi këto informacione dhe këto këshilla për të gjithë ne dhe për të gjithë ju. Dhe duke i uruar njëkohësisht edhe një fundjavë shumë të bukur, mos harroni që në fund të emisionit keni recetën nga Selami, nga duart e Selamit. Prostat me reçel kajsi e keni përsëri. Pa recetës se. Kështu do ikim ne. Prostatën dua. A do e përsërisësh atë gjagjëzën për njerëzit? Jo, jo, do bëj falseton. Do bëj falseton. Mirë që na e kujtove. E mbyllim. Çek, kështu do mbyllim atë çfarë? Se dje harruam. Ja, prit, kujtojmë gjegjëzën? Sa të përgjësit të gjegjëzën? Shisi e ndryshon mua betin. Jo, jo, nuk ndryshon mua betin, se... Nuk më lejnë njëri, pa i ka nuk njësë shtu e sot që këtu. Ja, prit, ta kujtojmë gjegjëzën, se aqë nga do mundi ashtë këtë. Nuk nga duhet më gjegjëzën. Sa më shumë merë, aqë më shumë lëdhë.
Më tha shefja, shefes, dhe në fund. Se, e, ka nërë ditë vështira. Sa më shumë merra, ish më shumë lë. Instagram, Facebook, TikTok, letra poshtë dere, ku do një uve. Hajde të ashtë, dil në temë. Dashke një temë juve. Dua. Vidë t'i ndonohë në ku jemi. Do të shosh në këmë. Jo, më për, jo, në këmë, ava më zotë e që shtërë si flamuri. Të neshtë. I gatajdo, jam shumë gati. Edhe në bëllën i direkt pas taj. Direkt e insert jam o saroni, direkt pas taj. Një ullurit. Ua, qyqa. Mirë papshim, ka levë shikukuru. Pse? Cilat janë problematikat e të rinjëve kryesisht, dhe mos e periudën, kërsa po ka njësur shkolla, universiteti, a dikon ke shqyrja në të periudë? Mënyra të shqyrjë dhe stili jetesës ka një ndikim të veçantë dhe shumë të rëndësishëm në problematikat e aparatit tretës dhe në mënyrë të veçantë tek të rinjët. Në studimet të bëra në një grup të rinjësh, ne vëmë rreth një kategori të caktuar të rinjësh, që fatkeqësisht është e pakët në përqindje, që tregon një kujdes shumë të veçantë në mënyrën e të ushqyerit dhe në stilin e jetesës së tyre. Një kategori tjetër të rinjësh është që nuk kanë absolutisht asnjë lloj përkujdese për sa i përket mënyrës së jetesës dhe stilit të jetesës. Një kategori tjetër janë të interesuar për mënyrën e jetesës dhe stilin e jetesës dhe mënyrën e të ushqyerit, por për shkak të obligimeve të tyre, qoftë në punë apo në shkollë, ose edhe për shkak të pamundësisë për të gjetur ushqime të shëndetshme, bio, pa koncentrate, nuk arrin dot që të sigurojnë një stil jetesë dhe mënyrë të ushqyerit të shëndetshëm. Po në Shqipëri, cilët janë të predispozuar për pasur probleme gastrointestinale, vajzat apo djemtë? Edhe këtu tek ne si në mbar botën, mënyra e të ushqyerit ndikon shumë sidomos tek të rinjt dhe në përgjithësi dhe femrat dhe meshkujt kanë një raport pothuajse të barabartë. Megjithatë, duhet theksuar që femrat kanë një përkujdese pak sa më të madhe në lidhje me mënyrën e të ushqyerit. Faktorët që ndikojnë në mënyrën e të ushqyerit dhe në stilin e jetesës dhe që ndikojnë në sëmundshmëritë e aparatit tretës janë dieta së pari, një dietë e balancuar mes fibrave, proteinave, vitaminave, shumë e rëndësishme për të pasur një zhvillim psikomotor, fizik dhe nervor të shëndetshëm. Sigurisht tashmë dihet nga të gjithë se të rritë, sidomos në mënyrë të veçantë të rritë, keq ushqehen, që do të thotë përdorin shumë sheqerna, brumna, ushqime, fast food, të cilat thotë bëjnë një problematikë jashtëzakonisht të madhe në aparatin tretës të tyre, në atë që ne e quajmë sindrom dispeptik, deri në ulçra apo konstipacion dhe deri në sëmundje të tumorale të zorrës së trash, gjë që ne e vëmë re në punën tonë të përditshme, më thënë shullur jashtë zakonisht shumë mosha e kapjes sëmundjeve tumorale tek të rinjtë. Po, në kushtet e shtëpisë, si mund të ndalohet që kemi filluar të kemi probleme me zorrën e trash kryesisht? Problemet sigurisht janë evidente, sepse tek kjo kategori pacientësh ndjen një gjendje diskomforti, nuk ndjen rehat, kanë fryrje barku, metorizëm, konstipacion. Këto janë pak a shumë shenjat e një sindromi dispeptik ose kolopatie që ne e quajmë. Një faktor tjetër i rëndësishëm në stilin e jetesës dhe në mënyrës së ushqyerit është edhe hidratimi. Është shumë e rëndësishme marrja e lëngjeve, sidomos në periudhën e verës, dhe kjo sasia e lëngjeve të marrë sigurisht që ndryshon në varësi të moshës, ndryshon në varësi të peshës trupore, të aktivitetit fizik, dhe kështu. Për shembull tek fëmijët mund të tek adoleshentët mund të kanë nevojë për 2.7 litër ujë.
tek të rritur deri në 3.7 litër ujë. Megjithatë, kjo është varet siç thamë nga pesha trupore dhe nga aktiviteti fizik, pasi gjatë aktivitetit fizik ndodh dehidrim për shkak të djersës. Tek pacientët tek këto kategori njerëzi që nuk marrin në sasi të konsiderueshme ujë, sasinë e nevojshme, vije re konstipacion, pra kapslek, vështërsi në defekim. Dhe kjo gjë pastaj mund të çojë deri dhe sidomos tek ata që kanë dhe një predispozitë gjenetike, mund të çojë deri në sëmundje tumorale të zorrës. Në kushtet e shtëpisë çfarë duhet të bëjë dikush që ka filluar të kuptojë që është diçka që ndodh në aparatin drejtës, në zorrën e trashë kryesisht, disa metoda të shtëpisë. Po, sigurisht shumë e rëndësishme rregullimi i mënyrës së jetesës, stilit të jetesës dhe i ushqimeve. Në lidhje me ushqimet, shumë e rëndësishme është ngrënia e fruta, perime, evitimin e sheqernave, të brumave, etj., hidrimi, marrjen e lëngjeve, aktiviteti fizik gjithashtu shumë i rëndësishëm në ndikon jashtëzakonisht shumë në aparatin tretës, aktiviteti fizik ndikon në sëmundjet e zorrëve, sidomos në konstipacionin, pasi stimulon barisat nervore të kolonit dhe kjo gjë çon në rritjen e peristaltikës dhe në një jashtje të rregullt. Gjithashtu aktiviteti fizik ndikon edhe në eliminimin e gazrave dhe pacientët që bëjnë aktivitet fizik dhe aktivitet fizik do thot ecje. Jo thjesht në palestër, ajo është tjetër gjë. Ecja në natyrë është shumë e mirë sepse një njeri që rrin sigurisht që ndjen një diskomfort, fryrje barku, gazra dhe konstipacion. Kështu që lëvizja është shumë e rëndësishme për të pasur një, sidomos një kolon të dhe jashtje të shëndetshme. Ju e dini shumë mirë nga eksperjenca, po në momentin që dikush ka pasur një siklet disa ditor dhe ka pasur të pamundësh të dalë jashtë, si themin në popullor, në jargon, ka menduar që të konsumoj një kafe dhe ashtu është ndjerë më mirë. Po, kafja faktikisht ka në një kategori të caktuar njerëzish, nxit peristaltikën e zorrës dhe shumë njerëz e përdorin thjesht për këtë efekt, por ne themi që jashtja duhet rregulluar me këshilla në aspektin e mënyrës së të ushqyerit, aktivitetit fizik, edukimit të zorrës që është pirja ujit në mëngjes, dy gota ujit të ambientit, esëll, lëvizja, shkurja në tualet, edhe kur pacienti nuk ka nevojë do të shkojë dy herë në ditë dhe të masazhoj zorrën, dhe të gjitha këto quhet edukimi i zorrës dhe ngrënia e shëndetshme. Të gjitha këto pastaj fruta perime dhe kjo është mënyra normale e jashtjes. Gjithashtu edhe stresi ka një ndikim mjaftueshëm të rëndësishëm në zhvillimin e sëmundjeve në aparatin tretës dhe kryesisht tek të rinjtë. Stresi kohët e fundit është në një shkallë të konsiderueshme edhe tek të rinjtë dhe gjë që shkakton problematika të tipit të sindromit dispeptik, gastritit, sindromin e zorrës së irrituar. Me sindromin e zorrës së irrituar, këto pacientë domethënë nuk ndjen rahat, është ajo tendenca për të shkuar disa herë në tualet, kthehen, duket ndjesia e mosbrazës dhe detyron prapë të shkojnë. Dhe në këtë rast është shumë e rëndësishme mjekimi i stresit. Në çdo lloj sëmundje, nëse ne nuk mjekojmë shkakun, nuk gjejmë shkakun, sigurisht edhe sëmundja nuk trajtohet. Mirëmëngjes të dashur shikues të zgjohemi më së miri, unë Jaku jam prap, edhe sot do të tregoj brumin frola. Edhe do bëjmë edhe një krostat me reçel kajsie edhe reçel fruta mali, okay? Do fillim nga brumi frola, është brum universal, ki që mund të bëjmë edhe gjëra tjera, jo vetëm këto krostatën që do të tregoj tani. Mund të bëjmë edhe fundin e një krostate bosh që ta mbushim pastaj me krem edhe me fruta sipër, ose të punojmë disa lloje tjera amëlsirash me këtë frolën. Edhe kjo quhet frola Milano. Unë tani kam peshuar gjalpin, dhe na duhet 500 gram gjalpë, është një frol Milano kjo universale, siç po thoja. 500 gram gjalpë, 500 gram sheqer, 1 kg miell 00, 200 gram vezë. Në këto 2 kg, 200 gram vezë,
për kile, sepse na duhet ajo pjesa e langshme që të lidhe brumi, se do lidhet kjo vetëm ato vetëm vezët ka për lidhje edhe gjalpin, se lidhet edhe me gjalp. Pak kri, pak vanilja do i hedhim edhe pak fare, një majë luge fryrës, okay? Unë tani do filloj të montoj gjalpin edhe sheqerin tek mikseri, po mund ta bëni edhe me duar nëse nuk keni të mikserit. Gjalpi është temperatura ambiente, si që shikoni, është elastik, në fjalë, nuk është as ngrim shumë, elastik është as nuk thyrët, edhe da hedhim të gjalpi. Okay. Pastaj do i vendosim sheqerin. Edhe do ta lëmë të montohet me këtë gancin këtu, me këtë. Këtë disa minuta, e ulim poshtë, edhe lëmë të montohen bashkë. Shpejtësia, jo shumë e lartë, në fund fare, me fjale vogël, ja të përzijet kështu, avash avash të përzijet. Tani, do i hedhë dhe vaniljen, që kam të një lukë vogël, vanilja pruhur është jo, po nëse keni ato stekat ato shkopat një vanilje, mund t'i hedhni edhe ato, nuk është problem. Mund t'i hedhë këta. E dhe hedhë edhe pak kri, pak fare, që kur ta shirojmë këtë krostatën, se kripa nuk shkrinjet, ndjelet në vetë aty ki kokrat e vogla kripës, edhe të vini kokrë kripe, edhe ta thyen atë amësirën e tepër të amësirat që janë. Pavarësisht se këtu gjithmonë tentoj të vendos pak sheqer në avësira, nuk janë shumë të amës të avësira që bëjune, po prapë se prapë sheqer i duhet se ne po arëm një avësira, dhe kështu që do konsumojmë një avësira ashtu si që duhet, po mos tjetë edhe shumë e rëndë. Tani, do hedhë dhe vezë, si që shikoni të gjitha, mund të hedhim edhe të gjitha bashkë, po më mirë, veç e veç që të përzijem, më mirë dhe shikojmë qëto të gjithë procesin, ashtu si që duhet. Tani do i hedhë dhe mjeli. Vezët me gram kur t'i peshoni, janë 200 gram, sepse një vez mund peshoj nga 55 gram, 60 gram vez e plovë, po e t'varë, po. Që që me gram, ne na duhet për të recetën 200 gram vez. Jo më shumë dhe jo më pak. Tani do edhe dhe mjeli. Mjeli 00. Mjeli jo i fort për këto recetat e troles, por amërësijat në përgjëtësi është më i fort, edhe është më i mirë për fryrën, më i fjallë për fryrën e gjatë, dhe e lenë disa orë të fryrën, përse këto jo. Këto kjo vetëm do pushojë në fogorifer, për shumë se brumi trole është ndryshe nga ato komplet. E do jetë edhe pak fare frymës, se frymësin do jetë pak në sy, sepse mua më duhet vetëm pak fare, e shofa të se sa bje, pak. Një gram. Ok, edhe me këto, kryem tali, talen kështu të mund poja, avash, avash. Brumi është përzier komplet, po do da punojmë edhe pak me duar në da përzier. Da heqim nga mikseri, e da përzirëm edhe me duar. Bashë, bashë. Edhe e mledhim komplet. Ok. Dhe hedhim pak fare mjell, që të kemi edhe ke plani i punës, po edhe mbi brumë. Edhe dha përzijem me delikatese dhe brumin. E shtypim pak kështu, se ka pak sot dha gjalpi që nuk është në mirë. Edhe dha punem kështu me delikatese, pa e forcu shumë, që avash avash dhe javë. Ja, si që shikon, edhe bëhet top uniform. Edhe mlidhim komplet, edhe mili që i hova. Edhe pak fare që ta. Ta mlevi mirë e mirë. Tani, brumi është gati, unë ta ndaj në dy pjesë, edhe ta vendosë me pelikula, në tabaka edhe ta pusë në fogorifer.
ndajmë kështu. Pelikula. Kur e kërkon pelikula, më vjen. Okej, tani do ta vendos kështu. Do ta shtrijeve pak një pelikula, ta uli, se sa më i holë të jetë këtu, aq më përpara bëhet në frigorifer. Se do ta lejmë. Unë e bëj një ditë para, po nëse më duhet shpejt e shpejt, mund ta lej edhe 2 orë në frigorifer, ose e shtrij akoma më shumë. Edhe mund ta marr edhe pas një ore, gjysë ore, sepse duhet ngrihet gjallë piqet. Të mbëhet ajo frolla tamam, pas e punojmë prapë. Edhe e fillim edhe e shtrim. Tani direkt nuk është mirë, e mirë është gjithmonë të pushoj. Do vendos këtu në këtë tabakan. Vendos një këtu. E një nga ana tjetër. Me këtë brumin do ndalin 2 krostata, ashtu siç i dua, siç i bëj unë, se i bëj 4 ore këtu. Krostatat ja do shikoni. Jo bashkë 4 ore, kështu pak më të gjata janë, se ashtu i kam tepsia. Është një folë me të vërtet shumë shumë e mirë edhe shumë nga ju ma kanë kërkuar këta. Okay, tani do i fus direkt në frigorifer këta dhe do i lejt pushojnë në frigorifer. Atëherë, tani jemi në fazën e shtrirjes brumit, do la punoj prapë sepse e kam dzirë nga frigoriferi edhe marrë këtë pjesë. Edhe do bëj 2 krostata, një kështu si që po thoja këtë formën këtu. Dhe një do a bëjt rumbullakët, klasike, okej? Okay? Tani, brumi është akoma i forcë se sa ka dalë nga frigoriferi. Unë të apunoj pak me duar këtë, pa vash a vash. Unë të vendosni edhe në mikser të apunoni aty, po gjithmonë e shpejtësia tjetë e njëta shumë e ullët, një shpejtësia tjetë tek më e ullëta. Dhe jetë dhe pak një e fare. Vash a vash e shikojmë pasaj se sa e arsyshme është të hedhin një lavo jo. Edhe të apunoj, dhe të fyrim kështë, fyrim brumi. E ta punim me duar gjithmonë në këtë moviment të nga dalët me një fjallë, që më sëngrofet shumë brumë. Okay, deri kur të marrë atë formën elastike, edhe fillojnë me e shtrim. Për ta shtrim, kam edhe 2 mizura, se zakonisht në për pasiqeria ose kur e bëjnë në për laboratore të mëdhaja, ka në ato rullet e mdhej, po edhe ta bësh me duar, ka të bukurinë e vetë kjo, sepse artigjanët gjithmonë me duar punoj, i kryojnë gjërat e tyre. Pastaj, kur bëjt fjallë për produkte bio, si që më përqenë mua dhe si që punoj unë, kur i bën me duar, duke në sykur i ke bërë edhe ke shpia me një vjallë, edhe dalin një dhe fesh shumë shumë të shishme edhe shumë fantastike. Brumi është gati, tani do marrë një pjesën, të pjesën poshtë, pjesën tjetër të balej këtu, edhe do bëj para këtë, pasaj do bëj këtë rumbullakën. Okay. Dhe hedhim edhe pak mirë. Për të majt një precizion të saktë, zakonisht në pasiqeria dhe në laboratore, përdorin atë kanat makinerinë e madhe dhe rullin që shkon në mizurën e saktë. Kurse këtu kam këto dy shkopojt që janë diku të 7 mm janë të lartë. I vej këtu këta. Ta mund t'i mërëni dhe ke shpja ju, mund t'i porosisni tek zdruktarja si e ka nëmërin këta që bëjnë mërën me dekorimin e drumve, mund t'i bëjnë këta, i gjeni tek këta. Ose mund t'i porosisni edhe të kalçuk këta, sepse i shesin. Pasta i mizurën e zidhni vetë, po mund t'a bëjnë edhe pa ata nëse do t'a bëjnë ke shpja. Okej. Okay. Vendosim edhe nga ana tjetër kokë për kuriozitet, kam këtë shkopin me gjatë. Dhe shtrim komplet. Do t'a uli edhe pakone, sepse ju kujtohet që i kam hedhë pak fryrës, e do shkoj t'a uli edhe pak me sy. Tak, deri, sa t'a shoh të arsyshme. Edhe jemi në rregull. Tani, vaj spray është ky. Do luaj tepsin, vetëm poshtë. E marrim kështu, kështu si që është, nuk duhet të thyet kjo, sepse ashtu është barë. Edhe vendosim këtu, okej?
Unë zakonisht të krostatat që bëj këtu i bëj pa borde, me fjalë pak të pjesën sipër, edhe dhe shkoj ta uli mirë e mirë deri në fund të qosheve, edhe dhe pres poshtë, jo këtu lartë, po dhe pres bashkë aty poshtë tek, tek puni, sepse i bëj pa, pa borde i bëj. Me ndimën e kësaj fikës, dhe shkojmë ta presim, jo bashkë deri në fund, se pas e dhe ta shtypi paku, no? Edhe dhe e heqë. Të pjesën sipër edhe ambushim pasen në recept edhe ja vendosim edhe ato strishat sipër po çdo pun ka të rinin e vet në çdo gjë, njërë bëjmë këtë bazë e mbushim me recept shikoni kështu të nadel pa borde sepse dikujt jo dikujt po shumica e don pa borde këtë, pak të pjesën e lartë të tollës, e don e rafshoj drejt, e bëj komplet të shesht krejt, pa pas një bërdur, për t'i ve reqelin e qoj del në qosh, edhe reqeli do preken të cipë. Nuk në gjitë të reqelin të cipë, se dhe ly edhe anash me vaj spray. Okay. Tu kam reqelin e kajsis që dhe ja vendos ta një këshu sipë. Edhe dhe rafshojmë. Komplet. Që, si ta kuptojmë që mos vendosim shumë reqel, sepse reqeli edhe të velën, se është i amull. Duhet të jetë një fjalë transparent, të shikoshti, arish të shikosh në përmjet reqelit brumin poshtë. Atëherë kemi vendosë sësin e sakë të reqelit, nëse arim të shikojmë brumin poshtë. Jo shumë. Prandaj, nëse shikohet drumi poshtë, do thotë që ti ke mbuluar vetëm atë shtresën sipër edhe ke lënë atë sasinë e duhur të reqelit. Se po e mbushon plot në velën ajo se son shumë reqel është. Okej, okay, shtrim deri në qosh. Edhe e mbushim plot të cipë. Qoshe e më qoshe me reqel. Kuna duket që ka shumë të një, e ngrim pak me këtë shpatullën, se vjen si për reqeli në gjithë. Edhe e kalim të të tasit, tak. E të kemi vetëm pjesën, që të në duket e pjesa ajo brumi poshtë, e them gjithmonë që pasticeria don shumë durim. Durim për kushtim që dalin mirë gjëra edhe mos të dëgjojmë ankesa nga klientela. Se po filluam edhe dëgjojmë ankesa nga klientela, çfarë do lloj ankese të jetë? Jo shumë rëshel, ose jo e papjekur, ose si ta them, jo e fort, aty më mirë mos e bëj, huaj nuk di ta bëj. Po, jepi kohë. Shikoj se i duket brumi poshtë. Duket, ë? Arrin ta shikosh nëpërmjet reçelit. Jepi kohën çdo gjëje kur të bani amësira, po jo vetëm amësira, edhe kur të bani kripat. Unë i bëj edhe kripat, se kam qef një pasiqër, pastërshër. Normal që din të bëj edhe kripat, se shumë herë ma bëjnë këtë pyetje. Po edhe tek të kripat, i jep çdo gjëje atë kohën e duhur. Dhe dalim e të vërtet shumë shumë jam. Tani do bëja të strishat që të vendosë sipër. Si që shikoni po e shtri brumin pak më të hollë në këtë rast. Unë kam këtë që i pres në këtë.
do bëj një formë këtu dhe vazhdoj. Duke e majt me dorë nga ona tjetër, sepse më ngrihen këta. Dhe shkojnë si për, okej. Okay. Kaq mjafton. Më vjen keq që nuk kam një kameraman që të ofroj telefonin, edhe të shikohet komplet procesi, edhe nga ofër se shumë interesant. Po besoj që edhe kështu, arrini të shikoni. Tamam. Procesi. I vendosim kështu. Një herë nga kjo ana. Pastaj edhe nga ana tjetër, marrim një herë më të gjatë. Tu e arrim të shikojmë me syë, larkësinë se pak a shumë duhet jetë e njëta, jo nga një anë më të larkë të një anë tjetër, më të afër të anë të. Duhet jetë e njëta, me syë e shikojmë. Nëse nuk arrini dhe jeni preciz, dhe me meter mund të bëni. Ok, në ndosë në një qoshe, që të medale pjesa të mbam. Tani, do da këtem kështu, i da vendosë edhe nga anë tjetër. Një nga një. Edhe këto, kjo që bëra tani është krastat klasike. Njifet shumë në Itali. Kudo, edhe në për botë. Edhe kanë qef, edhe në për supermarket të shitet. Po, janë ndryshe ata, ku i bën ke shpia dhe shikoni se janë më të mira. Edhe janë, kanë një aromë tjetër, një profund tjetër. Nuk janë shumë tamë tani, kjase, ku i blenë atë në supermarket, në duken pak më shumë shqeqera ata dhe. Jo me shumë, po shumë edhe fëtjen shumë thërmuse, kurse po e bënd të shpia një gjë. Ka të lezetin e vetë. Ok, tani e kryva unë me këtë. E dhe filloj të bëja të tjetën të rungu lakë, nëse që bafash. A të ta bëjmë i futa mali, që sa bëjmë i kanë? Fantastike. Tani, unë do të lej këtë, se do i pjek të dyat bashkë, do të lej këtu me një qoshe, edhe do filloj të bëj këtë. Do ndezi edhe furën, se shkon fura direkt në temperaturë. Edhe do i lej 20 minuta, 180 gramë. Varet nga furat të pjekja, mund të lejni edhe 175 ose 165, varet nga furat që keni. Ventilator, 30 minuta. Kura shko në temperaturë direkt, unë tani do i fusë se kam pjekë edhe brioshë. Pak në përpara, kështu që është e ngrohët, pak i duhet, edhe me i bashkë këtu sipër, okay? Edhe një gjë tjetër, tek kur pishni krostatat, mund të hapni furën, të pishni edhe diçka tjetër, nuk është problem. Vetëm kur pjekim pandispanje ose tortat që fryhen, atër do të pasë shumë kujdes. Edhe tek brioshët, e lejmë pjekjen të bëhet uniforme, një tjallë, deri në fund të pjekjes. Pavarësisht se brioshët edhe mund të hapet edhe nxjerrësh, po te krostata mund të hapish furrën, thjesht diçka tjetër me pjek, mjafton mos jetë pulë, se pastaj do marrë aromë pulë krostata, duhet të pas kujdes. Furra për amëlsira është e amëlsira. Kur pishni pulën, mos ketë amëlsirë brenda, në rregull. Shifemi pas pjekjes. Tani krostatat janë gati, unë do i nxjerr, do ma tregoj. Dhe lem stofen disa orë, e pas e dhe shiojnë. Se më bërë është ti? Dhe lejtë të... Tani, pasi kemi pjekur, unë i kam lënë ftofen pak, dhe dhe i heq me tepsit. Dhe të fej njerë kështu se bije kjo, se është pjek shumë një, shisa mirë është ti. Dhe të pjekja, që është bërë. Me një pelikull të vogën, më falni, edhe dhe këtejmë shtu. Sa mirë ka dhonë? Këto i vendosë për mëngjes. Këto janë të këshilushme edhe për hotelet që kanë bufen e mëngjesit, edhe to krostatat janë shumë të preferuara. Tani do vazhdoj të nxjerr edhe tjetrën. Tjetra është më kollaj, sepse nuk do ta kthej fare, shi si del në formë. Tash
shkruhet fikse. E ta vendos kështu te kjo forma. Ja si duket mrena, nuk është shumë e lartë. Edhe copa perfekte është kjo këtu. Tani do ta shijoj. Është shumë delikate, edhe shumë e shishme. Brumi frola është tërmues, duhet tërmohet e kur e shijojmë. Të dashur shikues të zgjohemi më cënon edhe për sa të mbyllam me shpjegimin e këtyre dy prostatave se si ti bëjmë nga e para deri tek e fundit. Unë ju uroj një ditë të mbarë, kalofshi sa më mirë. Përshëndetje edhe juve në studio. Kalofshi sa më mirë.